أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأندعم الله سبحانه وتعالى يتلي أمون سيطة يمي بيس e përfitimit nga ky libër i madh të këtij imamit të madh, Imam Buhariut rahimullahu taala dhe sahihut të tij, në tre mëxhisit e kaluar që sot do vazhdojmë me mëxhisin e katërt. Me ndjenjën e katërt, duke vazhduar prej hadithit 461, kapitulli ata që nuk e shohin të shahudin e parë si detyrë dhe obligim. An Abdullah ibn Buhejnete radiallahu anhu, wa hua min ezdi shenuete, wa hua halifu li bani Abdi Menaf, wa kane min ashabi nëbije sallallahu aleyhi wasallam, anna nëbije sallallahu aleyhi wasallam salla bihim dhuhra faqame fi rek'ateyni l'awwalini lem yejlis فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليمه كبر وهو جالس فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم. فت عبد الله ابن بحينة رضي الله عنه سيشتبي شوق بيت بيغامير صلى الله عليه وسلم سيبيغامير صلى الله عليه وسلم وفال نماز ندريكس i fali dy rekatet e para dhe nuk u ul në të shahudin e parë. E u qunë edhe njerëzit me te. E kur e përfundoi namazin, e pritën njerëzit me dhonë selam, me sos namazin. Ai mori tekbir dhe shkoi në sejdë, duke qenë ulur. Dhe i bëni dy sejdë para se të jap selam dhe pas e dha selamin. A është e qartë çka ka ndodhur? Çka ka ndodhur? Të mësë është ullën të hijatin e parë, është ngritë. Pastaj? Pastaj të në përkën e parë, të ka mësë të sisën, pasë ka mënë selam. Pastaj në të mënë të hijatin e dytë, të shëhudin e dytë, është ullë, edhe sahabët kanë pritë me dhonë selam. Kësë ka dhonë selam, po ka shku në sejgjde, ka morë të gjibirë, Allahu Akbar, ka shku në sejgjde, ka botë një sejgjde, pastaj ka dhonë selam. Më harët e përmendëm në një formë tjetër të sejshdeve. Aty e përmendëm se dha selam, pastaj i bëri dy sejshde, pastaj dha selam për sëri. E pse këtu para selamit e dha tje pas selamit? Sepse ulemat kanë thonë, nëse shtohet në gjami, nëse shtohet në namaz, do të bëhet se vi sejshde pas selamit, që më zbohen dy shtese namaz. Nëse ka mangësi në namaz, se visej dhe borët para selamit, sepse kelon mangësi, e mbush mangësi, pasaj e përfundon namazin. Dhe këtu e dy hadithën argument për të dy meselin këtë form. Elhamdulillah. Një sen që dëshë me thonë dje, tash përsëri më kujtu dhe me ndërë se është pej porosive dhe mesajëve më të mëdoj dhe më të mire që i marim, është se diri tash 460 hadithë që kemi lezu, elhamdulillah, Allahu të shohim se gjithë fejnë tonë që kemi që e zbatojmë na, është në brenda këtyre hadithën, kuptimin që i kemi më argumente, s'kemi sendë më që nuk ka argument për asoj që e pojmë dhe i sot, elhamdulillah. E kjo është për të gëzu, dhe më dhonë që elhamdulillah, ajo që e ka bo për nga mirës Allahu a.s. e bënë umet i islam sot në përgjësi, e bëjmë edhe na, elhamdulillah, që jemi në periferit botës islam, që është, dhe më dhonë, argument i qartë, direkt, konkret, se elhamdulillah, Allahu na ka shti në mesin atyre që i kam shiru. Në mesin atyre që janë në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe bën ibadet Allahun dhe adhurojnë Allahun sipas asaj që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kjo padyshim është lavd i madh dhe është kënaqëri e madhe dhe është gëzim i madh, elhamdulillah. 462 et tashahudu fil akhira, tashahudi në fund namazit. An Abdullah radiallahu anhu qal
كنا إذا صلينا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم قلنا السلام على جبريل وميكائيل، السلام على فلان وفلان، فالتفت إلينا النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن الله هو السلام، فإذا صلى أحدكم فليقل التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، فإنكم إذا قلتموه أصابت كل عبد لله صالح في السماء والأرض، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. هذا كاش نلود يا شمع ماذا شفات كسيش نعبي ماذا نكيا فندوين فيشن نكيا أناليزين مير. فات عبد الله بن مسعود رضي الله عنه على سكرسة أدي فات إيشم دكو فال بس من عمير صلى الله عليه وسلم edhe thonim në fund namazit para selamit Assalamu ala Gjibrile vë Mikail, selami qatë për Gjibrilin dhe Mikailin, selami qatë për Filanin dhe Fistekun, njerëzit do më thonë që na namaz qanim selam atyve. E në thap, u dretua ka nepe nga Amiri sallahu alaihi sallam dhe tha Allahu është selam, Allahu është pash. E ku të fare dikush për juve, le të thot për shëndetjet qofshin për Allahun, edhe salavatet, edhe të jivadon, edhe bekimet e kanë shme dhe të mira. Selami qoftë për ty, o i dërguar i Allahut, dhe mshira dhe bereqeti i Zotit. Dhe selami qoftë për ne dhe për të gjithë robët e Allahut të devotshëm. Më ditë namaz kur je, për shëndet këtë besimtarë, që sot për shembull nga 1.700.000.000. Namazin tanë, dhe më dhënë ti për shëndet 1.700.000.000 musliman. E sa ka tjerë. Edhe çdo përshëndetje është për ty shpërblim, do të thonë ti në namazin tan me tehijatin që e thua, do thot 1.700.000.000 selame, 700.000.000 selame do thon umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot pastaj nëse ju e thoni këtë lutje, e godet kjo lutje çdo rob të Allahut të devotshëm në qiell apo në tokë, që tash kjo u bë edhe më e madhe, i rokë dhe me laçet, rob të Allahut apo edhe gjend besimtar. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. A është qartë? Po. Është meselë tjetër, na lexojmë Buhariun, domthonë kur të lexojmë Buhariun na i përmbajmë kësaj, ka dhënë shërë edhe mendimin tjetër domthonë. Njëjtë është domthonë në rivajt tjetër është se Abdullah ibn Mesudi thotë kështu thonim kur ishte gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po pas djekës ti thënim Esselamu ale në nebije. Dhe më thonë prej vetës dytë që thëmi ty qoftë paqa i dërgumi Zotit, thënim qoftë paqa për dërguarin e Zotit. Ka khilaf në lemat e fiko, dhe më thonë. Ka u lemat që thënë se ne e do të një përbajtë kësa që ne kam su për nga meri së Allahu alaihi wasallam. Pa ma prasë është gjallë, është i vdekuraj. Kurse ka u lemat që thënë jo, dhe më pas djekës ti, si kështë ka thonë sahabi ju vetë, dhe më thonë, se pas djekës ti thëshmi Esselamu ale në nebije. Edhe përdorim këtë dytë, dhe më thonë. Në sprejsh mund të mund, edhe kjo është e sakë, edhe kjo është e sakë. 463. Babu e duau kabile selam, lutja para selamit. An Aishat zëvgjën nëbi sallallahu aleyhi sallam, më radhja anha, an Rasul Allah sallallahu aleyhi sallam, kanë jedu fi salati. Allahumme inni a unë dhubike min adhabi l-kabr, wa unë dhubike min fitnët il Mesihit Dajjal, wa unë dhubike min fitnët il Mahjai wal Mamat. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. فقال له قائل ما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ فقال إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف. فطاشة رضي الله عنها قولي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سپیغمبر صلى الله عليه وسلم ننماز لوتي كشتو عزت يام كركوش ترهيم تتين غا دنيم يوارج كركوش ترهيم تتين غا فتنها الدجالج Kërkoj strehim të ti nga fitnja e jetës dhe vdekës. Kërkoj strehim të ti nga, në më thonë, mëkatët dhe nga borgji. E i tha dikosh, ja Rasulullah, shumë për lutesh me të mbrojtë Zotin nga borgji. Tha po, tha se njeriu kur hynë në borgje, tha flet edhe rrejnë, premton edhe e thenë premtimin. Dhe kjo është e dëshmume, ata që janë gjytur në për borgje, i ki, në më thonë, rëna vecat më të më i deshën, apo nuk deshën, kanë më rejnë të ata sepse vjen borgjëriu e li borgjën e vetë s'ka me i dhonë, një herë i folë drejt, dy herë i folë drejt, masë i njësë më rejnë se s'ka shka me thonë. Po me konë një e ka letë për i ka 10 e 15,
edhe fillon marrin, andaj puna e borxhit është puna e rënd. Dhe për këtë shkak, elhamdulillah, babalar tonë janë rujt për borxheve, për dalim për njës, që se kanë gajle dhe më thonë, marrin borxhe dhe për qefe. Babalar tonë dhe për më bosh shpia, s'kanë marrë borxhe, më s'klasin për punët e tjera, që të rëkon edukatën e mirë, që ja kanë bjellë atymve, hoxalar të preq, të na zoti im shiroft, e ishë përblef me gjennet jarëp. 464, an Ebi Bekrin As-Siddiq, radiallahu, an në uqale li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, allimni duaan edu bi fi salati, kal, قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم فأبو بكر الصديق رضي الله عنه سإثاش بغامير صلى الله عليه وسلم ممسوني لوتي كمتا لوت النماز انتم إثا ثوي وزوتي إم أون إكام بو ظلم ودويتس إكام بو ظلم تماظ ودويتس إنوكي فارجو نات أسكوش لفشتيه Andaj më falë mua me një falë për teje dhe më shiro, se me të vërtet ti je falës edhe je i mëshirshëm. Këtë janë dua që bëhen dhe më dhonë brenda namazit para se më dhonë selamin. 465, ma e të khejru min e dua, ba dhe të shehudi vërisi për wajib. Dua që i përzjedh njëri ju vetë, pas të shehudit, pas të hijatit, dhe që nuk është obligim me i bo këtë dua. 465, Hadithi Abdullah ibn Mesudit në të hijat që përmendëm pak më herët, edhe në rivajetin tjetër që ndonë pasi që dhëtë është duen la ilaha illallah, është duen në Muhammeden abduhu wa rasuluh, thumma le të khejjeru min e duaj a gjebehu i lej fe jedu, pasaj le zjedh duan që mas të ebër i përqen dhe lutët me te. Andaj, kjo pjesë hadithit për muë është argument se besimtari ka të drejt në të shehud namaz, farz apo sunet me bo dua dhe shqip. Se i dhëtë për Amiris Allahu Arzim, pasaj dhe zjedh për duaz që mas të i për një përqen. E aje që nuk flet arabisht, e nuk di me zjedh duan arabisht. Se nuk e di kuptimin. Andaj për me zjedh duan, du të me dit kuptimin. E faktisht e ka mësime e përpilu një duan gjune vetë. Andaj e thënë ulemat, është e leju me njëriu me bo duan namaz, atë që e zjedh aj vetë. Për të mirave të dunjohës e të akiretit. Edhe në farës, pa. Jo, dhe? Po kjo është argument se s'është pati në dua profetike. Ti e zjedh çka mendon ti çka ke nevojë. Ma si s'është dua profetike obligim, atë ti si e arab, ti s'mundesh me bë dua në arabisht. Atë e bën gjuhën tonë. Po dhe ka të disa ulema, mirë po, nuk shoh që ka dallim mes sunetit edhe farzit. Edhe këtë e thotë edhe Ibn Taymija rahimullahu taala se s'ka dallim në përzjedhje duas mes farzit edhe sunetit. Selamin namaz 466 an Ummu Salamah radhiyallahu anha qalet kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha sallama qama an-nisa hina yaghdi taslimahu wa makatha yasiran qabla an yakum. Qet Ummu Salamah radhiyallahu anha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u jepte ke selam ngriheshin grad pe xhamie me dal. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam rin ke pagës ulur e pastaj çoi. Pse ka ndodhur kjo kështu? Kjo ka qenë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shfaq ucinë e tij që mos përzihen burrat edhe gratë gjatë daljes prej xhamisë, që dalin gratë sefte, sepse ato janë falë në fund, edhe dalin të parat prej xhamisë, mas e në dalin burrat. Andaj ulemat kanë thonë, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është kujdes që mos përzihen burrat e gratë në xhami në ibadet, paramendo të më thonë sa duhet na më kujdes që mos përzihen burrat e gratë në vendet tjera të jetës. Kapitull që flet se jipet selam kur jep selam imami. Hadithi 467 an Itban ibn Malik radhiyallahu anhu qal salejna ma an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa sallamna hina sallam. Itban ibn Malik thot u fala me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe dham selam kur dha selam imami. Domethën kjo hadith lidhet me atë hadithi pak më herët që përmendëm se është bëj imamit që të pasohet. Gjemati me pasu imamit dhe zban mu vanua pas imamit ashtu si kur se zban me i bo veprimet para imamit. Dhikri mas namazit. Nëse dëni me fik krimën, a kitër? Fjekë njërë pak mësën e kalë një apetë.
se edhe mu pak pengon për zonën. Dhikri pas namazit, hadithi 468, an Ibn Abbasin radiallahu anhuma, enne rafa saute bi dhikri hine jansarifu nasu min el mektube, kana ala ahdi nëbi sallallahu aleyhi ve sellem, kali Ibn Abbas, kun tu alemu idhan sarafu bi dhaliki idha semihtuhu. Dhe të Ibn Abbas, të regon nga Ibn Abbas radiallahu anhuma, se engrit ke zërin gjatë dhikrit kur përfundohej farzi. Kështu veprojnë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë Ibn Abbasi, e dija se është ka përfunduar namazi kur dëgjoja dhikrin e xhamatin xhami. Domethën thënë ulemat se është e pëlqyeshme që kur të çoset farzi, kur të jap selam imami, Allahumma ente selam wa minke selam te barekte ya dhjalal, kam thonë me zonë që me u marr vesh se ka marr fund namazi. Edhe dhikrin tjetër që është pas tij. Po, ka shumica ulema thënë që kjo është për mjaftu xhamatin veç dhikrin, nuk është domethënë që më bë çdo herë. 469 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal jaa al fuqara'u ila an nabiy sallallahu alayhi wa sallam fa qalu dhahaba ahlu ad-duthuri min al-amwal wa bi darajat al-ula wa na'im al-muqimi yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa lahum fadlu amwalin yahujjuna biha wa ya'tamirun wa yujahidun wa yatasaddaqun fa qala ala uhaddithukum bima in akhadhtum adraktum man sabaqakum wa lam yudrikukum ahadun ba'dakum wa kuntum khayra man antum bayna dhahranihim illa man amila mithlahu tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna khalf kulli salatin 33 qala rawi fa ikhtalafna baynana fa qala ba'duna nusabbihu 33 wa nahmadu 33 wa nukabbiru 34 fa raja'tu ilayhi fa qala naqulu subhanallah walhamdulillah wallahu akbar hatta yakuna minhunna kullihinna 33. Thot Ebu Hurairah radhiyallahu anhu, erdhën fukarat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, than, ne shkuan pasanikt me pasurinë që kanë me grada të larta, edhe dhunti për hershme. Falën sikurse falemi, agjërojnë sikurse agjërojnë. Por ata kanë pasuri shtesë, bëjnë haxh me të edhe bëjnë umre, bëjnë xhihad edhe japin sadaka. E tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a tu të regoj diçka që nëse ju e veproni atë, do i arrini ata që janë para jush dhe ata nuk kanë mundësi me ju arrit, edhe ata që vinë pas jush nuk kanë mundësi me ju arrit juve. Do t'jeni më të mirët në mesin tuaj, përveç ati që banë si ju. Tha, thoni subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar pas gjë namazi 33 herë. Të transmetuesi e lindi mos marveshje mes nesh. Dikush thoj ke, themi subhanallah 33 herë, elhamdulillah 33 herë, Allahu akbar 34 herë. E pastaj shkum të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, thoni subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, të gjitha këto 43 herë. Ky hadith ka edhe transmetimin tjetër ose vazhdimin e këtij transmetimit, se kur e bën fukarat dhikrin mas farzit, edhe kjo është pëdhuntive që Allahu ka dhënë besimtarëve për shkak të insistimit të fukarave. Fillun këtë dhikr me bo dhe pasanikt, e than fukarat ja Resulullah tash edhe ata po bëjnë si bëjmë na, plus japin sadaka. E tha dhalik e fadullahi utihim men yasha, ajo është dhuntia Allahut, i hep kujdon ai. Te përshkrimi i pasanikve është një përshkrim shumë interesant që mendoj se ja vlen mundon të thot. Thënë fukarat se ata me pasurinë që kanë yahujjuna biha wa ya'tamirun, do të bëjnë haxh edhe umre, e harxhin pasurinë e ibadet e para, wa yujahidun, edhe bëjnë jihad me pasurinë e tyre, e treta, wa yatasaddaqun, e katërt, dhe japin sadaka. Andaj pasuria e besimtarit është me vlerë atëre ku shfrytëzohet në këto aspekte, ama kur e grumbullon për dynjë s'ka kurrë fare vlerë te Rabbul Alamin. 470 an al-Mughirah ibn Shu'bah radhiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة مكتوبة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. فمغيرة بن شعبة رضي الله عنه سبق أمير صلى الله عليه وسلم أسجونا مازد فارس ثوشتة لا إله إلا الله نقاهيني دير بش الله إتسير يشنيان ذا بارتاك ati të akon pushteti dhe ati të akon falendrimi dhe ajo është i gjithmonëshmi. O Allah,
ku që jep ti s'ka ku që merë, ose ku që nal, edhe ku që nal ti s'ka ku që jep, dhe nuk i bënë dobi askujt pozita e ti nëse ti se ke dhonë. Gjithashtu është këtë pidhikreve, pas namazit që fatë këtë shumica për neve nuk e dinë dhe nuk e thëjnë. Pidhikreve që shumica për neve nuk e dinë edhe nuk e thëjnë, është dhikër pas qdo namazit, andë është mirë me mësu besimtari. Kur jep selam imami, këthejet ka gjemati, 471. Anse Murat ibn Gjundumi, radiallahu qal, kanë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha salla salaten akbala alejna bi wajhi. Thot Semur ibn Gjundub se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e falke namazin kthehej me fytyrën e tij kahne. Alhamdulillah, dhe kjo është sunet që zbatohet akoma në mesin e besimtarve. 472 an Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu annahu qala salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat as-subh bil Hudaybiyah ala ithri sama'in kanat min al-layl. فلما انصرف اقبل على الناس فقال هل تدرون ماذا قال ربكم قالوا الله ورسوله اعلم قال اصبح من عبادي مؤمن بي وكافر فاما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي وكافر مؤمن بي كافر بالكوكب واما من قال مطرنا بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. زيد بن خالد الجهني pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na e fali namazin e sabahut në Hudejbije, pasi që kishte ra shi. Edhe kur e kreu namazin, u kthi kanë dhe tha: "A dini çka tha Zoti juaj sot?" Than: "Allahu dhe pejgamberi ti e din." Tha: "Sot gdhiu dikush për rreth 10 mijë besimtar e dikush jo besimtar." Tha: "Ai që tha se shiu na ardh me dhuntin e Allahut dhe mëshirën e tij, është besimtar në mua dhe jo besimtar në yjet." Ai që tha ra shi për shkak lëvizjes së yjeve, tha ai është jo besimtar në mua dhe i beson yjeve. Do thotë kjo hadith tregon se nuk duhet me ndërlidh gjërat me veprime astrologjike, jo astronomike. Ka dallim mes astrologjisë edhe astronomisë. Astronomia është shkencë, kurse astrologji domethënë janë hipoteza dhe do thotë pretendime cilat nuk mbështeten në fakte dhe në argumente, po me lëvizjen e yjeve parashohin gjërat e të ardhmes, andaj kjo është e ndaluar fetarisht dhe do të e dëmton besimin e shembë, besimin e besimtarit. Në astrologji hyn edhe horoskopi dhe leximi i horoskopit dhe besimi asaj që thot horoskopi. Fatkesi e madhe që një pjesë e madhe e besimtarve për qef dhe kulturë e lexojnë shpesh nëpër revista apo TV të ndryshme kur paraqitet ajo. Kush është u falë me njerëzit, kush është u falë njerëzit si imam, e i kutojnë një nevoj, e pastaj i qanë reshtat për medal. 473. An Ukbeta radiallahu anhu qal, sallajtu wara an nebiji sallallahu alaihi bil medineti il asra, fa selleme thumme kame musri'an, jetë e khatta rikabe në nas, ila hujëri nisai, ففزع الناس من سرعته فخرج عليهم فراى انهم عجبوا من سرعته فقال ذكرت شيئا من تبر عندنا فكرهت ان يحبسني فامرت بقسمته. فتوقب ابن معيط رضي الله عنه وفال باس بيغامير صلى الله عليه وسلم مدينه نماز نيشنيس ذا سلام e pastaj u qu duke nxitu edhe ka proces safat e shkoi te njëra pi dhomave te grave te tija e u shqesu njerëzit për nxitimin e tij. Edhe pastaj doli edhe pastaj njerëzit ishin çudit pse nxitoi ai, e u tha: "Mu kujtue se kisha një cop ari në shtëpinë time e nuk pata qef me e vonue pa e nda, edhe e mora e dhash let ndahat ajo." Nxitimi në vepra të mira. Pra mdo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas një pjesë të arit që është lënë për të nda, edhe e ka ndohë më njëherë mësë mashtohet me te. Pra më ndoni sa të mira, sa të vepa të mira na i lomë për shkak vrapimit pas dënjos. A ma e keqe se kjo është sa vepa të mira na i lomë për shkak të qefeve dhe saltanateve tona, jo se është një punë serioze. Andë shumë është me rëndësi njerëzit me eshtu dozën e seriositetit edhe me jadhonë rëndësine vetë i badeteve dhe me gjiseve të ilmit. E postova në mëngjes një fjalë që më përqiti shumë të Imam Ahmedit rahimullahu ta'ala. Thotë se ilmi është me wahib, është dhurat. E Allahu dhuratën e ti jep ma dashurve për robëve ti. Që dhe me thonë se
nëse tes të ka mush mendja edhe zemra me i përcjet me gjithë ilmit, dhe mund ti nuk e i dashën të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe këndër të ashtë sakë, dhe mund se ti kudesish për me gjithë ilmit edhe ingrit ato ma shumë se çdo punë tonë që ki në ditën tonë, atërë të dhishë se Allahu të ka fut në mesin atyre që janë ma dashën të ajë subhanahu wa ta'ala. Këthimi në djaptas apo të majtas pas përfundimit namazit 474. An Abdullah ibn Mesudin radiallahu anhu qal la yajalu ahadukum li shaitani shay'in min salatihi yara anna haqqan alayhi an la yasrif illa an yamini laqad ra'aytu an nabiy sallallahu alayhi wasallam kathiran yasrif an yasari. Fot Abdullah ibn Mesudin radiallahu anhu mos i jep askush për juve hise shejtanin nga namazi i tij duke menduar se s'ka të drejtë më ki përveç në djaftë. Thot e kam pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke kthyer edhe në djaftë edhe në të majtë. Thot imami kur është u fal, do të ka drejtë më kthi edhe nga e djaftë para xhamatit, ka drejtë më kthi edhe nga e majtë para xhamatit. Son do anë e zgjedh, kur dy anët janë mirë, edhe andaj është mirë muslimani me ndruhet imami u flas. Një herë me kthi ka e djaftë, një herë me kthi ka e majtë që me zbatuar sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kapitull që flet për ngrënjën e hudrës, kepës edhe reshit. 475. An Jabir ibn Abdillah radiallahu anhu qal, qal e nëbiju sallallahu aleyhi sallam, men akele min hadhi shëgjërët, juridu e thëvme, fala e gëshana fi mesjidina. Qal e rabi, kul të li Jabir, ma janë i bihi, qal e, ma arahu yani illa ni'ahu wa qila illa natnahu. Thot Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon kush han nga kjo pem, kush han nga kjo, nga kjo pem, nga kjo po ma shëgjera ka përdorur në arabisht nga kjo bim, se shëgjera në arabisht është as zazavat as pem as është drum, adina zakonisht u dhe është drum po shëgjera. Nëse nga kjo bim e kishte për qëllim hudrën, mos na vjen në xhamia tona, tha transmetuesi. I thash Xhabirit, çka e ka për qëllim? Tha Xhabiri, e ka për qëllim hudrën taze. Jo atë, në më thonë, dvjetër, po atë që është taze. Gjithashtu ka të gjenë 67, thot, wa anu nga Xhabir, radiallahu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, men ekele thaumen, au basalen, fali atezilna, au li atezil mesgjidena, wa li akut fi bejtihi, wa anën nëbija sallallahu aleyhi sallam, utje bi kidrin, fi khadravatin min bukulin, wa vajtë dhe leha rihan, fësale, fë ukhbiri bima fiha min bukul, fë kale, kërribuha, ila badhi ashabi kane mahu, falemma rahu kërje ekleha, kal, kul, fë inni unaji men la tunaji, wa fi rivajetin, utje bi bedrin, jani tabakan fi khadravatin. Gjithashtu nga Xhabir radhiyallahu anhu tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha kush han hudër apo kep let largohet ose let mos vjen xhamia tona e letrin shtëpinë e tij. Dhe se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja solli një enë me zarzavate. Dhe gjeti që kishte erë e i tha çfarë zarzavate e kante? E tha afroni, kur i afron i vike era, i edha disa shokve të ti me hangër, e a i nuk e hangër dhe tha, unë bisedoj me atë që ju nuk bisedoni, unë me Allahun subhanahu wa ta'ala. Shikoni qëfar kudesit madh i jep islami erës së besimtarit në xhami, dhe se përshkak se hudra taze ka erën e vetë, ja ka ndalu besimtarve që të vinë gjami pasi që kanë të hëngër hudër. Para mendoni, këtë krasim e bëjnë këtë djetarët bashkohorë, qëfar dami edhe qëfar citatet keqe sjedhin gjami ose bëjnë gjami ata që konsumojnë duhanit. Andaj, njëra prej arsyeve që besimtari duhet me qëndur larkë duhanit edhe sa ma rallë me konsumua dhe që ta largon këtë, është edhe kjo rast. Sepse ai që pinë duhan dhe i vjen era e keqe, duhet më smarë në gjami. E tash pa mundoj privon vetën nga ardhe në gjami për shkak konsumimit duhonit.
Allahu Gjellalu ndihmoft atyre që i ka sprovu Allahu me këtë sprov, ta largojnë dhe të rahatohen prej duhanit. Abdesti i fëmijëve, dhe kur duhet, kur e kanë obligim me marrë gusëll dhe me u pastru, pjesëmarrje të në xhami, në bajram, në xhenaze, edhe safat e tyre. 477, në rëfen Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, enë në nëbije sallallahu aleyhi se merre ala kabrin me nbudhin fe emmehum, wa safu aleyhi. Thot ibn Abbas radiallahu anhuma, se kaluan rreth një varit të braktisur, e doli imam dhe u rrështuan pas ti. Në qëllimi është, do më thonë, falje namazit gjenazës të varosurit pasi që ka mungu pejgamberi sallallahu në faljen e ati namazit. Mirë po, ku është lidhja këti hadithit me këtë kapitull? Në vetë taj që është mirë, se vëndu ishe s'ka kuptim, se u rështu në pas ti, dhe më dhonë, kanë më në qenë dhe bura. Po vetë si Ibn Abasi ka qenë i vogël, dhe më dhonë, kër i ka transmitu këtë, prej kësaj, dhe më dhonë, e ka sjell Imam Buhariu këto. Po, mundet me folën vetë në tre sprish, mund, dhe më dhonë transmitu e si mundet me thonë, se kje ka po kaloj pranë një varit praktisën, u doli imam dhe u rështuan pas ti, u rështuan atë që kanë qenë aty, nëse ka qenë edhe kjo, edhe kjo është rështuat ti, se përshemë në anën tjetër, është e palogjik shme aj me pape, nga mesën të u falë, dhe kime nejtë anës për së më falë me te. Në të më thonë, sepse është fadër, është vlerë, vepër me vlerë që ajë se kështë elonë, në më thonë, pa qenë pjesë asë e vepër së më vlerë. 478, anë Ebisejdur Khudri, radiallahu, anë nëbi, sallallahu alaihi wasallam, kalë, el guslu jo me lgjumat i wajim ala kulli muhtelimin. Ebu Sejdi Khudri radiallahu anhu thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon gusli, larja ditën e gjuma është obligim për se cilin të moshëritur. Dhe më thon fillon fëmijës me bu obligim gusli kur të hinë bëllyk, kur hinë bëllyk fëmija. Më nërë të sena pesme që është vija e fundit. Ja, të në fetarisht, pesmeqi është vija e fundit, në më thonë, mas pesmeqi sigurisht jenë në bëllyk, po ka mundësi me një dhe para pesmeqit, e nëse jenë para pesmeqit, me qka hetohet, se të janë shenjat? Po. Më dole kimeve në organet e tërpshme, dhe dhëtë, ndërimi, vaktisht, ejakulimi gjatë andrës, edhe të rashja e zërit, i përmenin djetarët si shenja dhe mëdhën të hyrjes në bëllyk. A 15 vjeç që ka qenë dhe mëdhën kufi, se Ibn Omer radiallahu anhu, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thret besimtarët me marë pjesë në gjihad, ofrohet Abdullah ibn Omeri, edhe refuzon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot ti je i vogël, si je për gjihad. Vitin e ardhshëm, për sëri, dhe mëdhën thret për gjihad, lemrohet Abdullah ibn Omeri, për sëri, edhe e merë. E thot Abdullah ibn Omeri, e i kisha 15 vjetë. A në thonë ulemat, arsyja pëse e refuzoj herën e parë, ishte s'ka hinë bëllyk. Edhe mas i hinë bëllyk, e mori me veti, në beti. 479, anë ibn Abbasin, radiallahu anhu, ma kalë, vë katë kalë, hu rëgjullun shahid të khuruqe ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kalë nam, wa lawla makani minhu ma shahid tu jani min sigarihi, أتى العلم الذي عند دار كثير ابن صلت ثم خطب ثم أتى النساء فوضعهن وذكرهن وأمرهن يتصدقن فجاءت المرأة تهوي بيدها إلى حلقها تلقي في ثوب بلال ثم أتى هو وبلال البيت. ثت ابن عباس رضي الله عنهما إثاني يري أكتشين بيس مارس كقدال بيغامير صلى الله عليه وسلم في نماز بيرامت ثت بو ثت sikur se të mos kisha pozit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ishe i dhënë të mazdijes, a ishe i vogël, do të nuk kisha me mujtë me qenë pjesë e shoqërimit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Deri sa erë të shtëpia Kethiri ibn Saltit, pas të mati Hudben, pas të erë të gratë, i këshiloj ato, pa kujtoj dhe më dhënë akiretin, dhe i urdhej ato të japë mi sadaka. E fillu në gratë
me i kap qafarët e tyre dhe me i hudhë të robat e Bilalit që mlidhë këtë më dhënë sadakan. Pastaj ai dhe Bilali erdhen në shtëpin e ti. Dhe kapitulli i fundit në këtë libër, dalja e grave në xhamia gjatë natës dhe herët në mëngjes kur është errë. 480 an Ibn Omer radiallahu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qal: "Idha sta'adhanakum nisa'ukum bil-layli ila al-masjidi fa'adhanu lahun." Thot Ibn Omer radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thon, kur kërkojnë leje gratë për juve natën me dalë në xhami, jepuni leje atyre. Domthonë për namazin e atij se ka qëllimi. Namazin e atis. Kjo që dhe thot, edhe sabahun edhe atësin gratë e kanë falë në gjami. Edhe sot nëse një gruë e donë me dalë mu falë në gjami, dhe vonë s'ka drejt buri me ndalë. S'ka drejt buri me ndalë. Libri i Gjumas, numër 12, a? A 11. Fardhul Gjuma, farzi Gjumas, dhe vonë 481 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul nahnu al-akhirun as-sabiquna yawm al-qiyamah bayda annahum utul kitaba min qablina thumma hadha yawmuhum alladhi farada Allahu alaihim fahtalafu fihi fadana Allahu lahu fan-nasu lana fihi tab'un al-yahud ghadan wan-nasara ba'da ghadin. Thot Abu Hurairah radhiyallahu anhu, se pejgamberi e ka ndëgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke thonë: ne jemi të fundit e të parë ditën e kiametit. Edhe pse atyre është dhënë libri para nesh, por kjo është dita juaj që Allahu a bëri farz, domethënë xhumaja. E ata e humbën. Andaj Allahu neve na udhëzoi për ditën e xhumo, e njerëzit neve na pasojnë. Jehudit e kanë nesër, kurse krishterët e kanë pas nesër. Do thotë ne kemi xhumon, ata kanë shtunën, ata tjetër kanë të diellën. Andaj jemi të fundit si umet, mirë po të partë në dynjë me namaz, me ibadet, me ditë madhështore, edhe në ahiret domethënë me shpërblimet që Allahu jep umetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj thënë ulemat, umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është umeti i parë që do të ringjallet në mahsher, umeti i parë që do të jep llogari dhe umeti i parë që do ta përfundon gjykimin e vet, do të kuptimi që do të jenë pastaj në gjennet ajo që është i gjennetit dhe normalisht në gjennet ajo që është i gjennemit. Parfimosja për gjumo. 482 an Ebi Sejid il-Khudri radiallahu kal eshhedu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kal el-guslu jome el-gjumat i wajibun ala kulli muhtelimin wa enjestenna wa enjemese tiben in wajadhe. Thot Ebu Sejid il-Khudri u dëshmoj se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: gusli është obligim ditën e xhumo për secilin të rritur, dhe të përdor misfakun, të lan dhëmt me brush dhe të parfimoset nëse ka parfim. Do të kalojmë ndjo që kush ka pas parfim ka qenë specifik, mirë po ai që ka pas është mirë me përdor. Edhe tani domthonë janë për rregullat ditës xhumo, larja dhe shpërlarja në kuptimin edhe përdorimi i brushës për pastrimin e dhëmve, po gjithashtu edhe përdorimi i parfimit për të ardhur aroma e këndshme në shtëpi dhe udhës edhe në xhami. Vlera ditës së xhumo 483 an Ebi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal man ightasala yawm al-jum'ati ghusla al-janabati thumma rah fa ka'annama qarraba badanatan wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniyah fa ka'annama qarraba baqaratan wa man raha fi as-sa'ati ath-thalithah fa ka'annama qarraba kabshan aqran ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. فت أبو هريرة رضي الله عنه سبق أمير صلى الله عليه وسلم قال: كوش لا ديت النجوم أشتوسي لا دنجا جنوب لكو اي باستيش كون جامي هرتنا من جاس دم أظن في لي من ديتس كاش مبلم سيكور سمدان قربان يديرا e aje që shkon orën e dytë ka shpërlim si kurse me dhonë kurban një lop, e aje që shkon orën e tretë ka shpërlim si kurse me dhonë kurban një dash me brina, e ku shkon orën e katër ka shpërlim si kurse me dhonë kurban një pul,
dhe ku shkon orën e 5 ka shpërblim sikur se më dhon kurban një vez. E kur del imami në hutbe, do thot vin me laçet pite dera ku kanë regjistru, ulen me përcjell hutben. Domthonë lidhet fletore që kanë shënuar ata kush ka hi, edhe tash ata ngojnë hutben së bashku me besimtarët. Pak para se me thirë zonë, kur vinë... Jo, kur t'i përmi me kur fillaj hutë, bja. Vinë ne që ka vinë, pak para se me thirë zonë. Të voje. Po. Këta ditë, njëri pulemove të mëdhej, e ka morë si argument, edhe kjo është ta shëshimi i mi afer dhe kurban, e ka morë si argument që ka thonë mundet njëri u me bo kurban edhe një vesë, ose me bo një kurban edhe një pulë. Imam Ibn Hazmi, rahimullahu ta'ala, kjo është për kuptimeve të gabume. Që në mënë kjo adith të regon për vlerën e ardhjes herët në gjami. Jo se mund të logaritit kurban edhe veza edhe pula. Kurse po është kurban, mërtet kurban deve, mund të kurban lopa, mërtet kurban edhe dashja apo delja. Mirë po asë e se nuk e në kurban pula ose veze. Do të... Lyrja me vaj për gjumo. Para se me dojnë të gelat edhe këta, në më thonë, materialet kosmetike që i përdorin në djemët, tash, si kur vajzat kalumen, se është një loj feminizimi, në më thonë, që bëhën, tash edhe djemët pa dalë pa ulim e gelë, nuk dalin për shpije, si kurse e bëjnë edhe vajzat. Mirë po, ka qenë praks kalumen, lyrja me vaj ullirit. Edhe lyrja me vaj ullirit ka qenë për kozmetik, e asë për zbukonim, për ka qenë për shëndet. Ka qenë për shëndet. Thotë Selman Farisiu, radiallahu, kale Rasulullah sallallahu aleyhi sallam, la jaghtesilu rajulun jau me gjumati, wa i të taharu me stata min e tohri, wa i dehinu min duhnihi, au je mësu min tibi vejtihi, thume je kërgju, fela i ferriku bin i thnini, thume i salli ma kutibë leh, thumë me jonësit u i dha të kellem il imam, illa gufirë lehu ma bejnë hua bejnë e gjumët il ukhra. Gjëra që lahat njeri ju, për dhjën e gjumë, dhe pastrohet ma asëm që mund të pastrohet, dhe lyhet me vaj nëse i ndyrna që i ka pas, zakonisht ka qenë vaj ullirit, dhe prek parfymin që e ka në shtëpi, e pasaj del duke mos i ndalë dy veta në safë, dhe falet në gjami, atë sa i jepet mundësia me falë. Pas taj hesht dhe në gjën imamin me vëmendje, i falet më kate që ka bo prea së ditër dhe e në gjëmon, të më thonë tjetër. 485, an Ibn Abbasin, radiallahu, ma enna u kile lehu, dhe këru enna në nëbije, sallallahu aleyhi sallam, kal, i gëtesilu jo me lëgjumati, vë gësilu rusekum, vë in lem të kunu gjunuba, vë asibu minë të tibi, kal, e me lëguslu fenam, wa amma t'ibu fela edri. Thët Ibn Abbas radiallahu anhuma, më than, i kanë thonë sahabët tjerë, e përmendin se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, lahu në ditën e gjumë, edhe lani kokat tuaja, edhe nëse nuk keni gjunup, dhe parfimosuni. Tha sa i përket larjes, po, e sa i përket parfimosjes, nuk e di. Në më thonë, nuk i kujtohet, nuk i kanë dëgju Ibn Abbas i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam parfimosin, por, është hadithi i Selman Farisiut, më larë që i përmendëm, sa është domodin për sunetet e të ditës të gjumë, parfimosja domodin për gjumë. I vesh robat më të mira nëse ka, në plasë që ka. 436, an Omer radiallahu anhu wajada hulletan siraa inda babil masjid, faqala ya rasulullah, law ishtarayta hadhihi falabistaha yawm al-jumu'ah وللوفد إذا قدموا عليك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما يلبس هذه من لا خلاق له في الآخرة. ثم جاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم منها حلل، فأعطى عمر بن الخطاب منها حلة، فقال عمر يا رسول الله كسوتنيها وقد قلت في حلة أطارد ما قلت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لم أكسكها لتلبسها، fëkesaha Omer bin Khattab, ekhen lehu bi Mekke, mushrika. Thot Omeri, radiallanu, e po një palto të mëndafshit të kdere e gjamis. E tha, ja, Rasulullah, ta kështë blej këtë, e ta veshish për gjumo, edhe për delegacionit kër të vinë. Dhe edhe atër ka qenë,
do të veshja kujdesi për delegacionet edhe paraqitet më më do të më më me pompozitet që janë. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i vesh këto rrobat e mëndafshit ata që nuk do të kenë hise në ahiret. E pas një kohë i erdhën dhurat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam rrobat ngjashme të mëndafshit. E ja dha Omerit radhiyallahu anhu palto të tillë të mëndafshit. E tha Omer, ja Rasulullah, ma dha e ta veshi këtë palto, kurse në të palton që unë e thash të ablesht, i thash ka tha, e i tha për nga meri sallahu alaihi wasallam, unë e së të dhash të veshish, unë të dhash të posedosh, të shka për me te, është puna jote, ajo është pasurit, e mana, e bdikut, e është më apet tjetër, a më tha unë të di që është pasurit jote, e pas e Omer radhiyallahu anhu ja dha një vllau të tij që kishte në Mekë mushrik duke qenë. Mushrik duke qenë. Sivaku, përdorimi i misvakut ose brushës ditën e xhumë. 487. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laula an ashqa la ummati aw ala an-nas la amartum bisiwak ma kulli salatin. Thot Ebu Hurajra radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sikur mos i vinte rëndu, me sikur mos i vinte rëndu me ditim apo njerëzve, do t'i urdhëroja ata të përdorin misvakun në namaz. Në çdo namaz. 488 an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akthartu alaikum fi siwak. Thot Anas radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, shumë ju kam porositur që ta përdorni misvakun. E përmendëm në ndukët edhe desin e dytë se misvakun pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përdorur shpesh për çdo namaz, për çdo abdes, kur ka hi një shpi, natën kur është qudë, dhe më thonë, vazhdimisht e ka përdorur misvakun. Edhe është mirë që na të bëhemi për atyre besimtarve që kujdesen shumë për pastërtinë e gojës. Dhe më dhe përdorin me brushës, mëngjes, në darkë, pas ushimit, e kështu me radhë që mos lejon të na vjerë era e keqe për gojës tonë, të gërditi njerëzit që kemi për rreth nesh. Çka ka lexuar nga Kurani pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në namazin e sabahut ditën e xhumës 439. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alajhi wasallam yaqra fi al-fajr yawm al-jum'ati alif lam mim tanzil wa hal ata ala al-insani. Thot Abu Hurairah radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka lexuar në namazin e sabahut ditën e xhumës Alif lam mim tanzil suran sajda dhe hal ata al insani hinu min dahri lam yakun shay'an madhkura surat insan. Edhe kjo sunet fatkesisht të neshëm pak praktikohet, do më dhënë rallë kemi imam që ditën e gjumat këndojnë surat sajda, pëse surat sajda ka 3 faqe e gjysëm, nga ushe se 4 e gjysëm, edhe surat dhehri ka 2 e gjysëm, është pak gjatë edhe njerëzit nuk e lexojnë, ama është mirë her pas herë imam të tonë me mësu këtë të sura dhe me këndua ata që nuk janë hafuza. Kjo edhe pak është përdhe mura realizu të nasë, sepse sabaj të ne falet vonë, që se mora para i kametit, e me këndu ka gjatë, të më ndut pak ma shumë se 15 minuta ndështa. Gjumaja në fshatra dhe në qytete, 490, anë Ibni Omer radiallahu anhu kalë, se metu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. الإمام راعي ومسؤول عن رعيته والرجل راعي في أهله ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها والخادم راعي في مال سيده ومسؤول عن رعيته قال وحسبت أن قد قال والرجل راعي في مال أبيه ومسؤول عن رعيته وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. قال ابن عمير رضي الله عنه كم تجوال بن عمير صلى الله عليه وسلم دكاثون تجث يعني شوبان تجث دوت يدني لغاري بر tufën tuaj. Imami është çoban dhe jep llogari për tufën e tij. Burri është çoban në shtëpinë e tij dhe jep llogari për tufën e tij. Gruaja është çobanesh në shtëpinë e burrit të saj dhe do të jep llogari për tufën e saj. Shërbëtori është çoban në pasurinë e zotnisë së tij dhe ka më dhënë llogari për tufën e tij. Tha dhe mendoj se tha dhe burri është çoban në pasurinë e babës së vet dhe jep llogari për tufën e tij. Të gjithë jeni çoban dhe të gjithë jeni do të jepni llogari për tufën e tij. Qa ka lidhe këtë hadith me gjumaja në fshatën edhe në qytete?
Ha? Pjesa e parë, imami është qoban dhe aji e pravi për të uvën e ti. Imami, kryetari, aji duhet më organizua e falën e gjumas në për shatën dhe në për qytete. Shumë është të thash, është enigmatika, ma është knatësia e madhe, atin dhe më thonë më thellu në enigmat e mërtimit tituj, vërën. është i veçanë, dhe më thonë, special. Ha? Po, po. Ama edhe detektimit knaq mos na, dhe kur ta lidhish mos na shef subhanallahu çfar din çfar gjenia ka qenë Imam Buhariu rahimullahu taala. Po po Imam Buhariu ka thonë. Po për çat kjo është xhamati i Shkupit se janë të kuptuar çka është ndodhë shkoplanisht. Se janë të kuptuar. Fatkesisht. Edhe kjo është din ato se kanë ditë deri Imam Buhariu kur ka ndaj atëre. Po edhe sot muslimanë si atin në mundën çfar gjeniu ka pasu me të islam edhe jo rasisht ka me të emiti 1200 vjetë i përmenu dhe ka me të emiti ka me të po për shdo hadith po të i përmenu me 200 hadith e për shdo namaz ti për shumë përmendo sot na që këto 3 dit e sot i 4 dit dhe mu për shdo hadith që 489 hadith e themi sallallahu aleyhi wasallam ose 90 e themi arabisht edhe themi shqip dhe mu fakisht i vjen ka 2 herë. Parmendo ai domthon 600.000 hadithe për 600.000 i ka zgjedhë këto, edhe Zuhair ka thonë sallallahu alaihi wasallam, veç kjo, di mos se diçka tjetër, çfarë pozite të madhe i jep atij. Edhe alhamdulillah Allahu na që kemi ndet me ulemat hadithit na mësu goja për herë me thon sallallahu alaihi wasallam dhe mos me huç. Sepse të kaluam në hoxhallah domthon pritoshin alaihi salam më shkurt me rok kanë herë dhe pa thonë hiç salavat me të mirë pa është e mangët. Do të alaihi salam smjafton. Do të për me thonë, do të arej salatu vë selam, kjo është minimumi. Po sallallahu aleyhi vë selam, kjo është me madhe dhe me mira. Norma është me madhe që është, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama sallajta ala Ibrahime wa ala Ali Ibrahime, inna ka hamidul majid, wa barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kama barik ala Ibrahime wa ala Ali Ibrahime, inna ka hamidul majid. Gratë dhe fëmi që marin pjesë gjumua duhet mula. Jo, ato që s'marin pjesë. Gratë edhe fëmi që s'marin pjesë në namaz gjumos, a duhet me bo gusëllë për gjumon. Hadith e bihurejt radiallanu, nahnul akhirun e sabikun, hadithi me herët fillim kapitullit, na imi të fundit partë, që përmendëm, pas e shton në fund, hakun ala kulli muslimin, e ka borë gjë musliman, që të latë, e njëkë të zile fi kulli seba ati e jamin jauma, jekë si lufi i rase vë gjësëdu, që të latë një herë për 7 ditë, të latë kokën dhe trupin e ti. Kjo është gjithashtu prej specifikave të islamit. Do të në islam, ndesh u bo në gjënub, ndesh u bo në gjënub, njerë njaf dush mula. E farz e ki mula. Kjo është prej veqërive të islamit. Për shumë, deri sa karë islamit, s'ka pas si urni për pastrim fizik, për pastrim trupit. S'ka pas si urni. Njerëzit, janë las, si kanë dhe shumë rënsi. Andaj hadithi që kja hadith është hakun ala kulli muslimin. Obligime ka gjdo musliman që njerë njaftë latë. Se për shemëll, nëse është i ri edhe bohë shpesh gjënub, atër me gjënub lukë, dhe më thonë, i bjerë mullan, do është tanë dyher njaftë, treher njaftë, në zështë të gjodit, më varësish për situatave. Mirë për të supozojmë se jem moshë që tis zbohë gjënub. Atër e thotë hakun ala kulli muslimin, e njak tasile fi kulli sebati e jamin jauma. Jekësiru fi i rase hu e gjese dhu. E ka obligim, e ka borç që njëherë njaf të latë, kryt edhe trupin e ti. Shka ka desh me thonë Imam Bukhari me të hadith? Se gratë edhe fmit që se kanë borç mula për gjumat, të du të mula barëm njëherë njaftë. E në të zgjedhin gjumon se përshkak ditës e veçanë, që është ma mirë atë ditë këtë familje e të lanë është mas mirë ti e mundshme. Normalisht për familjet e reja, faktisht lame për gjumo është borç edhe për burrin edhe për gruan, se zakonisht njëra prej kuptimeve men iqtasala u me gjume men ghasala wa iqtasala, kush lahat e shpërlahat, do mëne ka në kuptim edhe mardhanën të intime që do të i ka burri, që burri dhe gruan të do të muda për gjumo. Nata kusia, ve kanë thonë për para, nga shkohet në gjumon dhe kush e ka obligim.
أن عائشة رضي الله عنها قالت كان الناس يتناوبون يوم الجمعة من منازم والعوالي فيأتون في الغبار يصيبهم الغبار والعرق فيخرج منهم العرق فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم إنسان منهم وهو إندي فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو أنكم تطهرتم ليومكم هذا. فعائشة رضي الله عنها vishin njerëzit për gjumë nga shtëpitë e tyre edhe nga fshatrat larg Medinës, jashtë Medinës, periferit Medinës, e duke ardhë djersiteshin edhe pluhnoseshin, edhe normalisht kur vishin gjami mo bërbat ishin bo. Jedhë një njëri për nga meri sallallahu aleyhi sallem, a ishte të unë në dhomë në këtë formë, me pluhn edhe me djersë. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lo annakum tatahartum yawmikum hadha spaku për këtë ditë bam të ishi pastruar, të ishi la. Andaj domthon është mirë që ditën e xhumës as kujt mos më ardhë të keqe. Meqenë tamam domthon aroma e tij e këndshme edhe meqenë i lam e ish për lam. Koha e xhumës kur kalon dielli i zenitit. Wa anha ay Aisha radhiyallahu anha qalet kana an-nas mehenete enfusim wa kanu idha rahu ila gjumati rahu fi hejetim fe kilehum lëvdhë të saltum. Thot Aisha radiallahu anha, dhe kjo është argument shumë i madh, pra atë që kemi thonë në shpeshere, njerëzit ishin në shërbimin e vetës e tyre dhe kur shkonin gjumo shkonin si ishin të punu me të eshat e punës. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sikur të ishit la. Në më thonë, gjumë punati, adin, ama pak ma harë se gjumë e shko lajë, shko lajë, shko në gjami, dhe të këtë hije dhe më thonë për gjumë. 494, anë Enesin, radiallahu anhu, anë Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam, kanë një sallë gjumëte, hinë të emilu shemsu, Enesi radiallahu anhu, thotë se për nga mirë sallallahu aleyhi sallam, e falë këtë gjumën, kur e kalë këtë dili zenitin. Enes, u kënaqët të një vetën tonët, ja? Emnin tanë, për që ati vjen dresë nukë ta? Kur tjetë shumë dzetë bëdë në gjumë, kuan Enesin radhiyallahu anhu qal, kane nëbiju sallallahu aleyhi sallam, i dhe shtetë del bërdu, bëkkere bis salati, u i dhe shtetë del harru, e bërde bis salat, jadë në gjumë. Thot, hadithi 495, thot Enesin radhiyallahu anhu, për nga meri sallallahu aleyhi sallam, ku ishte freskët, e falë këtë gjumon, maharë dhe më dhe më njërë në drejkë. E kër ishte nëzet, e vënon të namazin dhe më thonë gjumon. E që për gjumon, hadithi 496, anë Ibni Abbasin, radiallahu anhu, anë nukal, po hua dhahibun ilë gjumati, se me të Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam, një kul, me një gëbardat kademahu fi sebillah, harrem Allahu alë në narë. Ibni Ebi Abse radiallahu thot duke shku në gjumë kam dëgjuar për nga meri sallallahu aleyhi sallam duke thon kujt i pluhnosen kam në rukët zotit Allahu javën haram ati mi a djek zjallë mi gjëhenimit. E ka siel këtë hadith imam Neviu imam Buhariu rahimutala në vlerën e etis për gjumë edhepse hadithin kuptimin e par është dhe më thon fise billa ka qëllimin gjihadin. Për imam Buhariu rahimahullah ka dhënë me thonë si ecja për gjihad, si ecja për gjumë është e njëjtë, se vapi është e njëjtë. E kur e lexova këtë hadith që më kujtu vetja jon kur kanë bërë mia si prononcimin kërradin, se edhe këtu ecja ka thonë hadithin. Domthon kanë sunet kjo hadithin. Babu la yuqimu rajul akhahu yawm al-jum'ati wa yaqulu fi makani. Nuk ka të drejt njeriu me qu vëllajin e vetë për venit ditë në gjumë edhe mu ullë vetë të. Kër vishë gjami është e moshtë, të thot i qotë, unë gjahun. Ajo është e ndalume. Ani ibn Omer radiallahu nuk kalë, nehan nebiju sallallahu aleyhi vësem, en njukime rëgjullu e khahu min mekadihi wa jeshë sufi. Gjilë el gjumë, kale el gjumë të më gjira ha. Dhe të abla ibn Omer radiallahu nuk kalë, ka ndaluar për nga meri sallallahu aleyhi vësem, ta qënë njeriu vëllajin e ti nga vendi ku është ullë, et ullë të ajnë të. I thamë për gjumë, tha edhe në gjumë dhe të namazë e tjera. Në më thonë, kush ka ardhë për para, ka zonë venin e mirë, a i ullët në teski drejti me quë, më ullët në venin e ti. Në gjamija është e gjithëve. As kush s'ka drejta specifika në gjami, dveçanta.
Drejta fitohen me ardhin herët. Kush gjen i pari, ka drejta ma shumë. Kush gjen i fundit, ka drejta ma pak. Edhe andas ka vend të rezervume në gjami. Nuk është sikur se në, dhe thot, në stadiume, ose palate kulture, ose salat ndryshme të koncertit që rezervohen biletat me numra. Jo, gjamia s'ka rezervime para prake. Rezervimi është me ardhjen tënde. Si dhe se do me pas vend në losh, vjen i pari. Edhe pa pare. Edhe pa pare. Po, zaten, pse është pa pare, si atin kimetin njështë. Ama ka një sen. Allah u tjep diçka që është me e madhe se pare. Ta jep gjennetin. Ta jep gjennetin. E subhanallah, njërzit e kanë hup, i kanë hup ndjenjet, nuk e shiojnë kënaqësinë e namazit, edhe nuk e shiojnë pastaj edhe shpërblimin e madh që e fitojnë. Në parë të përmendëm punën e tehijatit, i përmendëm sa herë ne këndojmë tehijatin, nuk shkon mendja se ti jo vetëm 1.700 muslimanëve që janë selam, po edhe melaçeve. Po edhe gjinëve muslimanë, domethënë miliarda në pyetje. Ti me tehijatu lillah këtë vuj jep selam. Edhe këtë atë llogaritë, ti përmendëm sa fiton. S'ka kalkulator që i kalkulon. Ama subhanallahu, njerëzit e lanë namazin pa e falë. Ezani ditën e gjumë 498. Ani Saib ibn Jezid radhiyallahu anhu qal kana nidau yawm al-jum'ati awwaluhu idha jalasa al-imam ala al-minbar ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar falamma kana Uthman wa kathura an-nas zada nida' al-thalith ala al-zawra. Tot Saib ibn Jezid radhiyallahu anhu ishte ezani ditën e gjumë në fillim kur imami ulej në minber. Kështu ishte kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kohën e Abu Bekrit dhe kohën e Omerit. E kur u shtuan njerëzit në kohën e Uthmanit, e shtoi ezanin e tretë. E shtoi ezanin e tretë në një vend të veçantë në Medinë. Ku bën të ezanin atash? Ai kamete, po me kametin bën të ezanin. Rarisht janë dy ezona, është ezoni i parë këtë që thitet jashtë Medinës, jashtë xhamisë, domthonë në një vend të caktuar Medinë, ezoni që është thirr domthonë kur ka hip imamin minber, edhe i kameti është i tretë, sepse edhe i kameti quhet ezan, ha? Jo, qëllimi është i kameti është ezan. Po, ajo e para që ka shtuar Uthmani, po për nevojë. Normalisht ka xhilaf te ulemat, shumica e dërmuesve ulemave thonë që sot s'ka nevojë me thirrje ezona. Mi përdojnë ulemat masi e ka bohë Uthmani, a në ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aleikum bi sunneti wa sunnet el khulefar rashidin el mehdin e mbadi, pason e sunetit tim dhe sunet e khulefave, masi ka bohë Uthmani si khalifi ti dhe sunetit ti duhet respektohet, dhe s'prish pun me ti dhe zona. Kështu është khilafit ulemat, dhe mëna kështu që s'prish pun, edhe nëse thirët, edhe nëse thirët, dhe më dhonë të dhijat janë mendime që kanë argumentet e veta dhe duhet respektohet. Allahu akbar. Sa lezet është i khilafi me mesin e ilmit, domosë secili fol me argumente, edhe secili mundohet me ndihmë mendimin e vet me argumente. Edhe kjo pastaj ty të kënaqsh, domosë edhe çdo mendim që ti e merr, nuk ki armiqësi me mendimin tjetër, se din se ai e ka për me nxjerr shesh domethën hakin edhe të mirën. Kështu do të na me bë të rbijën veten edhe xhallart edhe xhamati, që mos me bë khilafi sebeb i urrëties, sebeb i armiqësisë, që fatkeqësisht shpesh edhe po na ndodh. Mesin tonë për folje, nuk folje për ma gjatë edhe ma keqë ndoshta. Do thonë, mos marveqet për qështë e shumë të vogla, i shëndrojnë, do më thonë, në dalime metodologike që shëndrojnë, që kurse kjo meselje, për shemë. A kena me thitë 2 ezanë dhe për gjumë, a kena me thitë një. Kemi ulemat, për shemë, Shekë Albani, rrëhëm të rrëhëm që një dhëtë me thitë, se s'ka nevoj, si kurse dha Orhani se ka qenë me arsujet, s'ka nevoj edhe nuk vot. Edhe kështë mendim që respektoj edhe une, për shemë, kështë zbatu. Mirë po, asesi, nuk e logaritë mendimi tjetër atë shumë të pavlerë, sa që krijoj armiqësi me të shpallim ideologji, sepse edhe ai mendim ka argumentin e vet, dhe kjo argument është goxha i fortë dhe ka logjikën e vet fetare. Edhe kështu na e ruajmë vllaznëllokun, që është më e madhe pas se sa mos marrveshje për këtë çështje sekondare. Një muezin për ditën e xhumë. Wa anhu an Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu fi riwayatin qal lam yakun lin-nabi sallallahu alaihi wasallam mu'adhdhinun ghayra wahid. Wa kana ta'dhinu yawm al-jum'ah hina yajlis al-imam al-minbar. Fat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte vesh një muezin ditën e xhumah. Dhe ai thirr ke ezan kur hip ke imami u ul ken minbar. Imami duke qenë minber e përsërit ezanin nëse e dëgjon muezin duke thirr ezan.
Hadithi 500. Elhamdulillah, një e katër ta. A? Jo, për para dhe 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 gjemati para ojës. Elhamdulillah. An Muawiyah ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu annahu jalasa ala al-minbar yawm al-jum'ah falamma adhana al-muadhdhin qala Allahu akbar Allahu akbar qala Muawiyah Allahu akbar Allahu akbar fa qala ashhadu an la ilaha illa Allah fa qala Muawiyah wa ana qala ashhadu anna Muhammad rasulullah qala Muawiyah ana falamma qada at-ta'dhin qala ayyuha an-nas inni sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala hadha al-majlis hina adhana al-muadhdhin yaqulu ma sami'tum minni min maqalati. Thot Muawiyah ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu ul në minber ditën e xumë. E kur filloi të thirrë ezanin muezini tha Allahu akbar Allahu akbar, tha dhe Muawiyah radhiyallahu anhu Allahu akbar Allahu akbar. Fa ashhadu an la ilaha illa Allah muezini, fa Muawiyah radhiyallahu anhu ashhadu an la ilaha illa Allah. Fa muezini ashhadu anna Muhammad rasulullah, fa Muawiyah radhiyallahu anhu ashhadu anna Muhammad rasulullah. E kur esosi ezanin tha Muawiyah radhiyallahu anhu ayyuha an-nas, o njerëz, kam dëgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë mëjlis, domthonë që këtë minberin e tij në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur e thirrri ezanin muezini, thoshte atë që e dëgjuat prej meje. Do të përsërit kë ezanin pas muezinit. Thënë ulemat, ky hadith është argument se hatibi mund me folë para se minis hutbes, me thonë sen, në porosi, e mas më anis hutbes. Se të ne për pare janë pasëpsuë e vesh një hutbe me majtë hoxha, në hutbe me parë me folë, dhëtë mësë me folë. E kërë patën fillu të haqëllarë tonë me folë dhe hutbe në dhëtë, patën habit një, se kuptojë shërën, mirë për ta shërën, alhamdulillah, janë pësuë edhe ndohë haqëllarëve tonë, në më dhënë herë pasere me folë në hutbe në dhëtë. Hutbeja në mimber, 501. Hadithu Sahel ibn Sa'din fi emri mimberit të kaddeme, përmendam në hadithin Sahel ibn Sa'din të puna e mimberit, namazin mimber të si kujtohet. Kule kanë dëtu mimberin e ka forë namazin mimber. Wallahi, më duket këtë gjë hadith që kena lezue, e kena majtë me, subhanallah. Kjo është bereqeti me gjlisit të ilmit, me pas lezu vetë në 500 hadithë, në 5 a i këshmi majtë me në jadin. A më pësi kena lezu me gjemat, e me se gjë hadith që kena lezu në kujtohet. Dhikri salatihi alehi wa dujuhi el kahkara wa zade fi adhi riwaja fe lemma falaga akbal ala nasi fe kal ayu en nas inna ma sanatu hadha li te etemu wa taallemu salati. Në më këtë që hipin minber e u këthi mrapa edhe u këthi ka jetë dhe tha, o njërës unë e bona këtë që ju të mpasoni mua dhe të mësoni namazin ti. Në fjalimi që e majti në minber ishte pojenta. 502, Anjabir ibn Abdillah, radiallahu anhu, qal, kana gjithun, jakumu alehi nëbiju sallallahu alaihi wasallam. Falemma vudja lehu l-mimberu, se mehna li gjithin mithle asfatit e ishar, hatta nëzële nëbiju sallallahu alaihi wasallam, fa vada jedahu alehi. Thot Jabir, radiallahu anhu, thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qëndron të mbi një trunk, kur ju jargullun mimberin, ndëgjuam trungun, duke nëzirë zë, si deveja që është atë zone kur është para se me lindë. Të të pasaj zbiti për nga mirës Allahu a.s. edhe vendoj dorën mbi trungun që të qetësohet trungu. Subhanallah, kjo hadith përveç që është mrekulli të regon kujdesin e madhë që kështë për nga mirës Allahu a.s. jo vetëm dhe njerëzë, për edhe ndaj objekteve. Edhe është një moment shumë i rëndësishëm mja tërheqë vërrejtën vetë vetë se cilë për neve, se sa të pakujdeshëm, se sa të pakujdeshëm jemi për tjerën dhe tjerën. E ndëgjëj do thotë këtë zonë që e shkëri druri edhe i dha kujdes për nga mërë samë, e vendoj dorë në atje dhe unalë. Neve kemi shok, kemi miq, kemi dashamir, kemi fmi, kemi familjar, kemi gruën, kemi prind, kemi hoxalart, pra më do, na nuk kemi dvedmenë shumë dhe tjumëve. Nuk imi të vëmenëshëm. Së të kushtem kujdes, heq. Ka nërë të aron, për shembol, me qëku menja me bo një dua për hoxën tanë. Me bo një dua dhe me aqu dua, në nona e me jam të bu një dua për ti, që këtë dua e këmë bo për ti. Edhe sa këzim është. Këtë rëmë kujdesin që këtë dua. Në kalujem pra njëri tjetit edhe pandjenja, pa emocione. A për nga meri sa rëzën drunin, drun, objekt. Dhe i dha kujdesin e vetë. Kjo është islami.
që i kultivon ndjenjat edhe emocionet. Nuk lejon me jetu jetë roboti, jetë gjakftofti. Ja, duhesh me konë me ndjenja, me emocione, me komunikim, me kujdes. Përse si letë me adhon, hakun në kujdesin ndajti. Mbatje hutbes në kam, 503, anë Ibn Omar radhiyallahu qal, kanë nebiju sallallahu alaihi wasallam jakhtubu qaima, thumë jakudu, thumë jakumu, kema jetë të falu në lanë. Tha Abdul Ibn Omar radhiyallahu ma, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, mbatje hutbes në kam, pas e ulej, pas e përse diqohaj, ashtu si që e bënë edhe sot, elhamdulillah, prej atëhere, e deri sot, hala hutbe që ashtu mëtë, Allahu akbar. Kanë si morit e mëdhat e islamit, nëmë nëlhamdulillah s'ka ndryshu, që të regon të thot se kjo islam, do thot i ka përbalu, dhe i ka mbijetu krejt sfidat, krejt sprovat, krejt, do më thonë, tentativet për ta zmbrapës. Edhe kjo është ajo që neve në ebë myshde, edhe në ebë sihariq, edhe në ebë vullnet, edhe në ebë entuziasm, që mos mu ligështu, mos mu dopsu, mos mu zmbrapës, se kjo islam ka mesë për parë, anë pëse imi sot dopt, anë pëse imi keqë. I ka kalu islami këtë të kamet, simbolit islamit kamet, dukshme dhe kamet, deri në kiamet, insha Allahu Teala. Ai që thot, në hutbën e ti, pas lavdërimeve Allahut, emma ba'd, 504. An Amr ibn Taglibe, radiallahu, enë Rasulullah sallallahu aleyhi se utje bi malin, o bi shejin, fe kasemahu, fe ata rijalën, vë tëreke rijalën, fe belagahu, enë lëdhine tëreku, atëbu, فحمد الله ثم أثنى عليه ثم قال أما بعد فوالله إني لأعطي رجلا وأدعو الرجل والذي أدعه أحب إلي من الذي أعطي ولكن أعطي أقواما لما أرى في قلوب من جزع وهلين وأكل أقواما إلى ما جعل الله في قلوب من الغنى والخير الله أكبر فيهم أمر ابن تغلب فوالله ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حمر النعم Thot Amr ibn Taglibi, radiallahu, i solën për nga meri sallallahu alisem pasuri dhe aj e ndau. Kër e ndau pasurin që ja solën muslimant, dikujt i dha, dikujt si dha. E atyre që nuk u dha, qërtuën. Që kjo është tabiati njerëzve? Edhe sot, për shemë, me i pas në 10 libra, e 10 me adhone, 2.000 pa libra, të thënë që neve së në adhan libra. Qështu ka qenë, qështu është, njeri lakmon. Ra dhe në ata që, në më thonë, thënë, lhamdo që e kiti, ku ta kishti si me pasë unë. Shumit të thënë, ja, unë e du për veti. Kansa, lakmija. E ata që smoron, qërtuan, e jetë dhajmi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e uqu, me mojtë hudbe, e fjalim, e farëndoj Allahun dhe ladroj atë, pas të tha, emma ba'at, pas taj, pasha Allahun. Në gojnë e këtë, kjo shumë moment, që ka nevoj për mundalë, se si më dhe vetu, pasha Allahun. Është e vërtet se unë e dikujt i jap, e diken e lon pa i dhon. E atë që nuk i jap, është më i dashur te unë se ati që i jap. Edhe kjo ndodhe dhe sot, kanë herë, kush do koftë, edhe lideri, edhe emiri, edhe hoxha, kanë herë, ati që ka ma ofër nuk i jep, tu desht me ledhatua, ose me përgrejt atë që është i largët, ose fillestar. Tha, dikën e lo pa i dhonë, ama aj është ma i dashët e unë se ki që i japë. Por, i japë atyre që e shofë se zemat e tyre janë të trishtume, janë shqetsume. Dhe mon, s'kanë alo imanin me i stabilizu. Alo lakmojnë, alo dyshojnë, a thu valë, kam e shku kjo punë e këty me mirë, ku me ditë që këna me ndodhën i ve. Dhe i lo pa dhonë njerëzve, shikonë. Pse, sepse ekilu akwamen ila ma gjallë Allahu fi kulubi min gina u lkhejr. Tha edhe nuk jap atyre që e di se zemat e tyre janë mbushura me pasuri dhe me khejr. Aje ka zemrën malt me bereqetit të zotit, zemrën, jo dhe e s'ka kur qoha, ma zemrën e ka, e di që e se ka galën e dynjohës, andë e ati si jap. E prej tyre është edhe Amr ibn Taglib, që këtë transmitu se ditë. Thot ki Amr ibn Taglib, fa wallahi, pasha Allahun, me pas devet kuqes kishte qenë me e dashu për mu se kjo fjallë që e tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për mu pse ishte dëshmi se e ka zemën plot pasuri dhe plot khejr ishte të vull onda ajnë nuk lakmon dunjon nuk mashtot me dunjon është i knasht edhe kur jep pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe kur nuk jep shumë është më rëndësi
Andaj kemi nevojë na me testu veten tonë dhe zemrën tonë dhe me kuptu. A jemi të knasht na me hejrin e islamit, edhe kur fitojmë edhe kur hubim, apo veç kur fitojmë, jemi të knasht. Normal, si din zemrët askush. Edhe Muhammed e sallallahu nuk e din zemrën e këti, po e ka gëllëzohë Allahu subhanahu wa ta'ala. 505 An Ebi Humeidin e Sa'idi radiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama ashiyatan ba'da salati fa hamida Allah ta'ala wa athna alayhi thumma qala amma ba'd. An Ebi Humeid el-Sa'idi radiallahu anhu tha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë pas namazit e yatsis u quu e lavdroi Allahun dhe falendroi atë dhe tha pastaj amma ba'd. E më pas, domethënë që e përdoret në gjuhën shqipe, domethënë nuk hetohet, po në gjuhën arabe është inna alhamdulillah nahmud amma ba'd fa inna azak alhadithi kitabullah. Ha? O bo shumë, bravo, besman, si kujdesesh me përdorimin e pauzës, lum naqë të kenë atje, edhe mund ta pauzë. Gjetë, tre mesazhe më kishin në, si kishin, pauzë. E ka problemin tënë. A'udhu billahi s-semi'il alimin e shaitanir rajim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah al-Mabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din. Jemi në librin e Xhumas, hadithi 506 me radh nga an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal sa'ida an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-minbara wa kana akhiru majlisin jalasahu muta'attifan milhafatan ala minkabih ala mankibih وقد عصب رأسه بإصابة دسمة فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أيها الناس إلي فثابوا إليه ثم قال أما بعد فإن هذا الحي من الأنصار يقلون ويكثر الناس فمن ولي شيئا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم فاستطاع أن يضر فيه أحدا أو ينفع فيه أحدا فليقبل من محسنهم ويتجاوز عن مسيئهم. Ibn Abbas radiyallahu anhuma pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hypin minber dhe ishte mejlisi i fundit i cilin ishte ul. Dhe kishte një palroba mbi supet e tij dhe kishte lidhur kokën me një me diçka, do thotë, e kishte lidh kokën e tij. E falendoi Allahun dhe e madhroi atë, pastaj tha: "O ju njerëz, drejtohuni ka unë." Dhe u drejtua njerëzit ka hajt, pastaj tha: "Emma ba'd." E më pas kjo lagje e ansarve paksohen e shtohen njerëzit. E ai që merë përsi për diçka nga umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e mund të adëmton diken apo t'i bën dobi dikujt, le të pranon të mirën për bamezve dhe t'u afal atyre që bëjnë keq. Kishte porosi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u dha atyre që kanë pushtet mbi muslimanët që t'jenë të kujdeshëm dhe vëmendshëm dhe njerëzve. Ishte muhabetit e më abad e më pas. Kur imami shef se ka ardhë dikush në xhami duke mbajt hutbën dhe e urdhon që t'i falë dy rekate. An Jabir ibn Abdillah radiallahu anhu kal gja e rëgjullun vë në nëbiju sallallahu aleyhi wasallam jakhtubu në nase jo me l'gjumati dhe kale a sallete ja fulan dhe kale la kale kum ferka. Pa Gjabiri radiallahu anhu se një njeri erdi në gjami duke qenë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam duke mbajt hutë bëndit në gjumë. E i tha, a u falo njeri, tha jo, dhe qohu dhe falu. Është namazi të hirë të mesjid që falë ditën e gjumë, kur të njeri ju edhe është imami duke mbajt hutë bënd. Lutja për shri gjatë hutë bës në ditën e gjumë.
508 عن أنس رضي الله عنه قال أصابت الناس سنة على أهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فبين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب في يوم الجمعة قام أعرابي فقال يا رسول الله هلك المال وجاء العيال فادعوا الله لنا فرفع يديه وما نرى في السماء قزعة فوالذي نفسي بيده ما وضعهما حتى ثار السحاب أمثال الجبال ثم لم ينزل عن منبري حتى رأيت المطر يتحاضر على لحيته فمطرنا يومنا ذلك ومن الغد ومن بعد الغد والذي يليه حتى الجمعة الأخرى وقام ذلك الأعرابي أو قال غيره فقال يا رسول الله تهدم البناء وغرق المال فادعوا الله لنا فرفع يديه فقال اللهم حوالينا ولا علينا فما يشير بيدي إلى ناحية من السحاب إلا انفرجت وصارت المدينة مثل الجوبة وصار الوادي قناة شهرا ولم يجي أحد من ناحية إلا حدث بالجود. فت أنيس رضي الله عنه فت نكون بيغامير صلى الله عليه وسلم إكابتوين نيازت ثاتسية دوك أنبايت قوت بن بيغامير صلى الله عليه وسلم ديدن جمع وچوني بدوين دثا ثا أويدر قومي زوتت u shkatrua pasuria dhe u rritën fëmia. U rritën, u rria dhe më, jo u rritën. Lutë Allahun për ne, e ngriti durët për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thët edhe nuk shifshmi në qil re, pasha atë që shpirtje me shdojnë në ti. Thët nuk e la pa u përfundu duaja e ti, dhe i risa erdhen rejtë, në qëllin tonë të mdoja sa malet dhe nuk zbriti nga mimberi vetë se filloj shiu me ra në mjekrën e ti edhe atë ditë ra tërë ditën shi edhe të nesërmin edhe pas nesër edhe ditën mas dhe i gjumon unë një aftë plot ra shi e gjumon ashme u që i njëti i bedojnë apo dikosht tjetër dhe tha ja Rasulullah u shkatru ndër tesat u zhjet u përmbyt pasuria lutë Allahun për ne e ngritë durët për nga meri sallallahu alaihi wasallam tha o Zot rreth e përçak nesh e jombi ne edhe ka i thek e rejeve me dorë largohoni ata më njëherë u largohoshin rejt dhe u zbardh me dinja e u skuq sepse ishin rejt e bëjnë tërë kër vinë rejt kër largohon rejt u zbardh me dinja edhe u skuq e thot një muaj lugina, ka kalu ujë në atë luginë si me konë, të më thonë, procë ose lumë. Edhe gjoko është vike jashtë a Medinës, Medinë, theke se kina pasë shumë bereqet, edhe kina pasë shumë mirësi, të më thonë, edhe shqitë mafë. 509, heshtë e në ditin e gjuma, kër imam i man hudhëbe, dhe kër i thotë shokut vetë heshtë, ka gabu. أن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب قد لغوت فتبقى أمير صلى الله عليه وسلم كل ثوى شوك التان دين الجمعة هشت كل إمام من هود من كبو قبيم عند أي علماء كان ظن شوشت أندلوار تفليتت كل إمام من هود من لدوة يمد ومان شم رضن جمع ومان جاء hudbe në imamit. Ora e cila është në ditën e gjumë, 510. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhakara yawm al-jumu'ah. Wa qala fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa ata'ahu iyyah. Wa ashara bi yadihi yuqalliluha. Fat Abu Hurairah radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmendi ditën e gjumë'ah. Dhe tha, në te është një orë, që nëse besë muslimani e takon atë orë, duke qenë në namaz, duke u falë, dhe e lutë Allahu ndë një gjë, sigurisht se Allahu ka për t'ja dhona gjë, dhe të regoj me dorë se ajo shumë pak është për Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe të mes tjerave, prej gjërave që japim vlerë disë gjumë, dhe është edhe kje orë, që nëse e takon besimtari, dhe thot këtë orë në namaz dhe dua
sigurisht se Allahu jep atë që e donaj. Cila është kjo orë, ka mendime ndryshme të ulemave, shumë të domodhon. Njëra për mendime është se në kohën e hutbes. Një është domodhon në fundin e ditës së xhumë. Dhe Sheikh Albani rahimahullah mendon se ky mendim është më i saktë, sidomos për atë që e fali që ndin në xhami dhe rin xhami deri në akşam duke pritur akşamin. Atëherë domodhon hin ai në këtë hadith sepse kush rin në xhami ti e prit namazin, zihet se është në namaz. Dhe nëse bën dua, sigurisht se e ka domodhon këtë vlerën që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por Imam Buhariu se ka përcaktuar. Veç ka thon ora që është ditë e xhumës, domodhon që ka vlerën e madhe, ku bëhet dua ja kabull. Nëse largohen njerëzit nga imami në namazin e xhumës, edhe fal imami namazin me ata që kanë mbet. 511 An Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu qal bainama nahnu nusalli ma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idh aghbalat irun tahmilu ta'aman faltafatu ilayya hatta ma baqiya ma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa 12 rajula fanazalat hadhihi al-aya wa idha ra'u tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima. Po Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ishim duke u fal me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edh karvoni me ushqim. E lan njerëzit namazin e shkuan te karvoni. E me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam vetëm veç 12 burra. E zbiti ai pranor kur çojnë domodin tregtin apo argëtimin të braktisin ty dhe të lan ti duke u fal. Andaj njeri u të mjeshu mi vëmendshëm, me mbush zemrën, me besim të sinqert në Allahun Dhul Gjelal, dhe të angazhojnë vetën me veprat mira, që mos vjen momenti kur të ofrohet dynjoja me umashtu më saj. Sepse, nëse janë sprovu sahabet, shumë më parë dhe sprovojme dhe na. E kush përton nga kjo sprov, ai që sinqerisht e mbush zemrën ti me besim në Allahun dhe përmendjen e ti. Kur sahabet, ka ndonë se ka qenë uri e madhe, nuk ka pas arsye të veta, nuk është ndodhi e cila është përsërit, ka ndodhë një herë kjo. Ka ndodhë më një kohë, kur ata kanë qenë gjendje shumë të vështirë edhe të rëndë. Edhe andaj, ka ndodhë, mirë po pasë së përsërit kjo. Po pse ka ndodhë kjo është, ka shumë urtësi. E para, për me dru se ata janë njerës, si sanë me loqe. E dyjtë, dhe më dhonë për me dhonë mundësin e këshilës. Me ditë njeri me dalu, qka është ma e mija, qka është me kreqa. Dhe pastaj ata e kanë dëshmu të kundër të me sakrificat e veta që i kanë bënë në shërbim të islamit. Namazi pas gjumoj dhe para gjumoje, 512. An Ibn Omer radiallahu anhuma enne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kane yusalli qabla dhuhri rekatin, wa ba'daha rekatin, wa ba'da al-maghrib rekatin fi beyti, wa ba'da al-isha rekatin, wa kane la yusalli ba'da al-jumati hatta yansarif, wa yusalli rekatin. Dhe Ibn Omer radiallahu anhuma, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam falke para drekës 2 rekate dhe mas drekës 2 rekate, mas akşamit 2 rekate në shtëpi, mas jacis 2 rekate, dhe nuk falke mas xhumas asgjë derisa të largohej, e i falke 2 rekate domethënë në shtëpi. Normalisht kjo hadith nuk i përmend këto sunetet e namazeve, i përmend një prej formave, edhe pse te dreka është 2 para 4 mbrapa. Edhe të gjumaja dhe më dhënë 2 nëse i falë në shtëpi dhe 4 nëse i falë në gjami, si që ka hadithin tjetër sa i muslim. Kapitull i ri. Jo, ka na e bua bësat e lëkhof. Kapitull e namazit të frigës, në pjesë. Këtu të ne e bua bësat e lëkhof, nuk është kitab. Kitab e lidin, mësë në vjen libri i bajrameve. Këtu është dhe më dhënë kapitull i namazit të frigës. 513 an Abdullah ibn Omer radiyallahu anhu ma qal gazawtu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qibal Najd fawazayna al-aduwa fasafaqna lahum faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli lana faqamat ta'ifatun ma'a wa aqbalat ta'ifatun al-adu wa raka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biman ma'a wa sajada sajdatayn thumma sarafa makan al-ta'ifati allati lam tusalli فجاءوا فركع رسول الله صلى الله عليه وسلم بهم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين.
Thot Abdullah ibn Umar radiallahu anhu, thot morëm pjesë në betejë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka Nejdi, në detyrim të Nejdit. Thot edhe u takua me armikun, u ballafaqua me armikun dhe ishte, domethënë, koha e namazit. E u çu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me nafal namazit. Edhe u çu një grup mu fal me të. E një grup ishte detyruar ka armiku. Domthon fali pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një saf ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një saf ka armiku. E pastaj shkoi në ruku, edhe sejdë shkoi veç safi i parë. Safi i dytë rriti në von kom. Kur u kryi rekati i parë dhe dy sejdët, do të vazhdoi rekati i dytë. Pastaj rekati i dytë shkon domthon në ruku safi i dytë, edhe i bënë në dy sejdë, pastaj dha selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe u çu e pastaj secili e plotsoi namazin e vet, do thot vetë vet. Do thot safi i parë e fal me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dy safet. Njëni është afër pejgamberit, njëni është afër armikut. Fal safi i parë, rukun e parë dhe sejdë e parë, shkon veç safi i parë, safi i dytë rin kom. Po namaz, i jetë, rin kom. Do thot çohet. Nis rekati i dytë. Rekatin e dytë kur shkon ruku, shkon safi i dytë, safi i parë rin kom. Edhe sejdë. Pastaj jep selam pejgamberit sa i falit të dihet me rën. E pastaj secili e fal shej ka mit, ka një rekat, domethënë. Kjo është njëra prej formave është. Jo në luftë. Për këtë që kanë gjenë luftë, domethënë, gjatë ballafaqimit. Kjo është një prej formave, normalisht format e namazit luftës janë tre, me sa e di unë. Dhe kjo është njëra prej formave, domethënë, që është përmend. Po normalisht namazi në luftë. Po dhe të shkurtohen, drejka i qenia, shkurtohen për falen ka dyrë, po. Bab sahatul khofi i rijalin në vërëkëba, në namazi i frigës, në kam apo i hypur, që edhe kjo është formë, në më pratë janë format e ndryshme. Wa anhu, anë Abdullah ibn Omer radiallahu anhu, fi rivajetin, ka ala një nëbi sallallahu alaihi wasallam, wa in kanu akthar min dharik, fa rusalli qiyama në vërëkëbana, nëse janë ma shumë luftarë që në më thonë, së mundet mu menagju situata, atërë dukush falet në kam, dukush falet në deve, dhe mund e përdorin tjitha metodat, që të namazit dhe më falë. Mundet, në shku komentin, dhe mund të të është, u në kanë akthar min dharik, në kanë u janë i sahabe, akthar min dharik. Ha? Deve, jo kaluar, kaleruar. Jo janë, me deve, dhe më nëse në kari, dhe më në i hipon. Namazi i ati që kërkon armikun, edhe i kërkuar nga armiku, i hipon në kari, dhe më kaleruar, apo me isharet, apo me shenjë. 515, anë Abdullah ibn Omer radiallahu anhu, qale an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lana lamma raja'a min al-ahzab la yusalliyanna ahadun al-'asr ila fi bani quraydha fa adraka ba'dhum al-'asr fi at-tariq fa qala ba'dhum la nusalli hatta natiha wa qala ba'dhum bal nusalli lam yurid minna dhalik fa dhakaru dhalika lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa lam yu'annif ahadan minhum thot Abdullah ibn Umayr radiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha kur u kthim nga betejë ahzabit Le Mustafa le askush për ju i qenin për veset e fisi bënë kurejdo. E disa i takoj i qenia në rrug. E than disa nuk falemi, disa shkojmë në bënë kurejdo. E than tjertë, jo, do të falemi, se nuk është qëllimi na mos mu falë udhës, për qëllimi është me nëzitue. Edhe dikush u falë, dikush nuk u falë, disa mëti bënë kurejdo. E ja të reguan këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ai nuk e qërtoj askend. E ai nuk e qërtoj askend. Kapitulli libri i ri, libri i bajrameve, i dy bajrameve. Përdorimi i shtizave dhe mburojave në ditën e bajramit. Domthonë shtizave dhe mburojave për shfaqje, për
parat, për paradim. Për paradim. Dhe tash ushtria kur paradon, dhe më thonë, mjeshtrit e vete ushtarake. 516, an Aisha dhe radiallahu anha qalet, dakhala alayya an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, wa indi jariyatani, të ghanijani bi ghinain bu'ath, fattaja ala al-firashi wa hawwala wajhah. ودخل أبو بكر رضي الله عنه فانتهرني وقال مزمار الشيطان عند النبي صلى الله عليه وسلم فأقبل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال دعهما فلما غفل غمستهما فخرجتا فتآش رضي الله عنها هوري بيغامير صلى الله عليه وسلم تكون أي كيشة دوائزة تكندونين تكنديمة أبو عاثل نندوليج غندول دومثون مهار نسترين e arabëve dhe ushtri në shtrat dhe e kthej fytyrën nga muri. Pastaj erdhi Ebu Bekri dhe hyri dhe më qortoi. E më tha, a fryllat e shejtanit në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? E më dërgua, u drejtua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka ai dhe i tha, lëri o Ebu Bekër. E pastaj domthonë lëri, nëse çdo popull ka festë, dhe vetë kjo është festa jon. E pastaj kur do thotë zuri gjumi ose do më thonë kotja, i prejka unë e vajzat edhe ato ecen dorën dhe shkun. Kështë e për Bajram do më thonë, njeri ju ka të drejt të argëtohet edhe frejet edhe me këndime, do më thonë edhe me argëtim. Grënja ushimit ditën e fitër Bajramit para se me dalë në gjami, 517. Shikoj këtu te puna e titullit, e ka përmend shtizën edhe mburojen dhe se ka përmend hadithin, mi po na nëse kujtohet e përmendëm hadithin më herët që Aisha radhiyallahu anha shikonte mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ushtarët nga Etiopia domodin bënin këto manovrim ose shfaqje ushtarake. An Anas radhiyallahu anhu qal kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat wa fi riwayat anhu wa yakul lahu witra. Enesi radiallahu anhu thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk dilte nga shtëpia ditën e fitr Bajramit derisa nuk hante hurma. Transmetimi tjetër, disa hurma tek. Andaj fitr Bajram se kja gjerue, nuk del për shtëpi pa hangur hurma. Ditën e Kurban Bajramit do të vjen mbasëtia se si është sunet. Suneti i dy bajramave për muslimanët. 518. Ani al-Bara radiallahu anhu qal سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب فقال إن أول ما نبدأ به في يوم هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر فمن فعل فقد أصاب سنتنا فتبرى رضي الله عنه قام دجوا البيغامير صلى الله عليه وسلم لكي مايت هود بذفا جاء أبار ما تسلم في ضيم ديت نسولت أشتا فالم نماز أبي رامي بس تكثيم يذا ثالم قربان أعيك يبان كت أكا قديت سنتين تون më falet Bajrami, pas e thejet kurbani. Ushqimi ditën e kurban Bajramit, 519, Anil Bera, radiallahu anhu, qal, khatëbën anë nëbiju sallallahu alaihi wasallam, jomë në adha ba'da salati, fe kale men salla salatena, wa nëseka nusukena, fe kat asaben nusuka, wa men nëseka kable salati, fe innehu kable salati, wa la nusukena. Fe kale Abu Berdete ibn Nijar, khalu al-Bera, radiallahu anhu, ja Rasulallah, fe inni nësektu shati qabla salah wa araftu anna al-yawm yawm akli wa shurb wa ahbabtu an takuna shati awwal shati tudbahu fi bayti fa dhabahtu shati wa taghadaytu qabla an ati salah qal sha'at shatu ka shatu lahm wa qala ya rasul allah fa inna indana anaqan lana jadhatan ahabbu ilayya min shatayn aw tuzi anni qala nam wa lan tuzi an ahadin ba'dak fat baray radiyallahu anhu mbajt i hudbe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e kurban bajramit pas namazit. E tha, kush e fal namazin ton dhe therr kurbanin ton, ai e ka qelluar adhurimin. E kush e therr kurbanin para namazit, do të nëse para namazit nuk llogaritet kurban. E tha Abu Bardhe ibn Niyar, daja i Beras radhiyallahu anhu, ja Rasulullah, unë thera delën time para namazit. E dija se kjo ditë është ditë e ngrënjes dhe pirjes. E dëshirova që ta therr delën time e ta përgatis në shtëpinë time që të ushqej me të para se marr namaz. Tha, delja jote është delje
mishi, nuk është delje kurbani. E tha, ja Rasul Allah, e kemi një deve që është veç, akoma nuk është, në më dhonë, nuk është bo e madhe, dy vjetë e përpjetë për me u therë. Mirë po është me e dashët të une se dy dele. Tha, a mjafton me therë atë kurban? Tha, po, mirë po, askujt mas teje nuk vlenë. Nuk vlenë veç për ty, se ke bo një gabim, e për kompenzim gabimit, therë atë viçin e deles, e deves, edhe pse s'ka mbush dhe më dhonë motet, po është ke veçantë për ty, jo për tjertë mas teje. Dalja në musalla, ku s'ka mimber, ose pa mimber, 520, a nebi Sidil Kudri, radiallahu anhu, kal, kjane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jakhruju jom el fitri, wal adha, ila musalla, fa awelu shenjë jebda bi es salat, thume jansarif, fa jakumu mukabili nas, wal nasu gjelusin ala sufufim, fa jaidhuhum, wa juasihim, wa jamurum, fa in kane juridu an jakta ba'athan katahu, au jamura bi shenjë amra bi, thume jansarif, fa kale Abu Sa'id, فلم يزل الناس على ذلك حتى خرجت مع مروان وهو أمير المدينة في أضحى أو فطر فلما أتينا المصلى إذا منبر بناه كثير ابن صلت فإذا مروان يريد أن يرتقيه قبل أن يصلي فجذبت بثوبه فجذبني فارتفع فخطب قبل الصلاة فقلت له غيرتم والله فقال يا أبا سعيد قد ذهب ما تعلم فقلت ما أعلم والله خير مما لا أعلم فقال إن الناس لم يكونوا يجلسون لنا بعد الصلاة فجعلناها قبل الصلاة أنا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ثوت دلت بيغامير صلى الله عليه وسلم ديتا نفتر بيرام لكربان بيرام المصلى نبونا أبارت يبان تيشتا نمازي باستاي دمضون شوهي كثير كان يرزت dhe njerëzit ishin ullur në përsafe, e këshilante, u jepte porosi dhe i urdante. Do më nëse kishte me dërgu në një delegacion në dikone dërgante, nëse kishte me urdu një qka urdante, pastaj largoheshte. Thot Ebu Saidi, thot vazhdua njerëzit në këtë gjendje, deri sa dola me falë Bajramin me Mervanin, Mervan ibn Hakem, ishte guvernatori i Medinës, nuk e di a ishte Kurban Bajram apo Fitr Bajram. Kër erdhen në musalla veni ku falësht e Bajrami, e pam një mimber e kështë ndërtu u këthiri i bën salti. Edhe deshti Mervani me hip mimber, para se me falë namazin e Bajrami. E unë e kapa për tesha dhe ngrehat e poshtë, a e ngrehi për pjetë. Hipin hudbe, hipin mimber dhe mati hudbe para namazit. E i thash, vallahi e keni ndru fenë. Tha Abu Said, tha, ajo që ke di ti ka ndryshu. I thash, vallahi, ajo që e di unë është ma e mirë se ajo që nuk e di. E tha, tha Mervani, njerëzit tha mas namazit sporin me ngu hutben. Tha përshkojnë, e tha e bona une para namazit. Nuk ka desh me zorë mi detru njerëzit me ngu atë që ka përfletë. E nërmë është kjo është ndryshim, që kjo është edhe neve shpesh në shkot menja. Pse me mojtë hutben mas namazit, të na rinë gjami, se na i falim namazin gjami, edhe zakonisht rinë njëzin gjami. Mi po në botë në arabe, për me sot me shkue, kur falet namazi, kur fillon hudbja, shumë se njëzit qonë, kom, levizin, se është sunet hudbja, nuk është vajib, e namazi është vajib, edhe botë një të lofi. E kjo ka desh të korrigjoja citat, të moj hudbën për para, se njëzit këtë janë nukon aty, se mas du të me falë namazin. Mirë po, khejrul hedji, hedju Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është intervenimi e Abu Said al-Khudrijut ndaj emirit vetë që ka bërë ndryshime në fe, edhe ka këshilu, dhe alhamdulillah, dhe të qërtimu lemave të këti gabimit, kanë qenë shkak që më këthyje, dhe më dhe mësë me u vazhdu me këtë radit të Mervanit, për më këthyje se ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ecja në kom, apo hypur në deve, apo mjetë bartës, për me shku në Bajram. Namazi para hutbes, pa e zanë dhe pa i kamet. Dhe këtë është kjo fikhu, Imam Buhari, dhe mon, për Bajram dhe shkon kom, dhe shkon me kerë, s'ka problem. Mirë po duhet me ditë se njerë falet namazi, mase në hutbeja, dhe se namazi Bajram nuk ka as e zanë, as i kamet. Anë ibn Abbasin, vë Gjabir ibn Abdillah, radiallahu anhum, kala, lem jekun ju edhenu jo me lfitri, wala jo me lëtëha. Thot ibn Abbasin dhe Gjabir, radiallahu anhum, se nuk thire e zani për namaz të Bajramit, as për fitrë Bajram, as për kurban Bajram. Hutbeja mas Bajramit, mas namazit Bajramit.
وأنه عن ابن عباس رضي الله عنه قال شهدت العيد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان كلهم كانوا يصلون قبل خطبة. فتقام فعل بيرام من بيغامير صلى الله عليه وسلم أبو بكر عمر وعثمان تجد كتا فرش النماز برا خود بس وليرا أفعل رابط ميرا ديتت تشريكت تلتان ديتت تشريكت ديتت بعض الهجس تدام دون هنا تيار ديتت Po, më dita e Bajramit, se dita e 10 është dita e Bajramit. Dhe Dhulhijja është dita e Kurban Bajramit, dhe më thëmë. Wa anhu e an ibn Abbas radiallahu anhu ma an il Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, mal amalu fi ayamin afdalu minha fi hadha al-ashr. Qalu wal jihadu, qala wal jihadu illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa mali, fa lam yarji bi shay. Po ibn Abbas radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, asnjë vepër dhe nuk është më e mirë se vepra që bën në këto 10 ditë. Tha as gjihadi nuk zotë, tha as gjihadi, përveç njeriu i cili ka dalë me veten dhe pas ka dalë të rrezikon veten dhe pasunë e tij. Dhe nuk është kthim asnjë sen. Domthon ka rrah shejt dhe ka rrugë këtë pasunë e tij në gjihad. Kë mundet më kalu veprat më që bën njeriu në 10 ditë të Dhulhijhes. Tash na vjen edhe pak domthon, na vjen këto 10 ditë ku është mirë me shtu veprat e mira. Tekbirat në ditët e Minas dhe dhe më thonë kur shkën në Arafat an 524 an Anas ibn Malik radiallahu anhu suile anil telbjeti kejfe kuntum të stahune ma në nëbi sallallahu aleyhi sallam qal kani ju lebi el mulebi la junkeru aleyh wa ju kebiru el mukebiru fa la junkeru aleyh thot Anas ibn Malik e pyëtën për telbjen si e bënd e pegamiri sallallahu aleyhi sallam tha për neve kështë që bëshin telbjen duke shku në haq lebek Allahume lebek dhe kështë të që thënin Allahu Akbar, Allahu Akbar dhe askujt askush se këtë qërton të të mëllon a bën telbi, a bën tekbira. Therja e kurbanit dhe në devës apo deles në ditën e kurbanit në musalla an ibn Omer radiallahu anhu anë në nëbije sallallahu alaihi kanë jenharu vë jedhbahu bil musalla. Për të Abla ibn Omer radiallahu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam therke deve edhe dele në musalla, do të thonë kur masi i falke namazi, u mund të udhë therke kurbanat e tij. Ai që e ndron rrugën kur kthehet nga Bajrami, do të thonë është sunet me shku me një rrugë e mu kthi në rrugë tjetër. 526. An Jabir radiallahu anhu qal, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha kana yawm Eid khalif at-tariq. Jabir radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Bajram e ndronte rrugën, shkonte në rrugë, kthehej me rrugë tjetër. Kjo është gjë e pëlqyeshme gjatë Bajramit. Nëse ik namazi i Bajramit i fal dy rekate, kështu edhe gratë, dhe ata që janë në shtëpi dhe në fshatra. 527 hadithu Aisha radiallahu anha fi emr al-Habasha taqaddama hadithu Aisha në çështën e ushtarëve etiopian që përmendëm më herët dhe shton në rivayet fezajrum Omer indalo i qërtoj Omer radiallahu anhu faqale nabi sallallahu alaihi wasallam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam da'uhum amnan bani arfida liriata tan bëtin e bivet arfidas bëtin e kujt janë deri pas i bëni arfida janë në mbrojtje ah po se të këta ushtarë etiopes që kanë ardhur janë në mbrojtjen time po usos edhe libri i Bajrameve. Libri, sa është numri? 14, a? 13 është e une. Libri i vitrit, që të ne është këtu, ishte kapitull, nën kapitull, nuk është libër. Të namazi frigës, pa. Ishte të bënë. 13, 14. Libri mbi vitrin, se ka do i ka dhënë librin veçantë, ka pak hadithe, çudi kjo pak, se është dashme, asë është libri i istisqas, Kusufit, mirë. Babu ma gjaj e fil vitër,
hadithet që kanë ardhur për vitrin 528 an Ibn Umar radiallahu anhuma an rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an salati al-layl fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu al-layl mathna mathna fa idha khashiya ahadukum as-subha salla rak'atan wahidatan tu'tiru lahu ma qad salla. Fatabla Ibn Umar radiallahu anhuma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyet një njeri për namazin e natës, e tha namazi i natës falet nga dy rekate nga dy rekate, e nëse dikush prej juve frikohet mëngjesit i ta fal një rekat vitër me të cilën e përmbyll atë që ka falë më herët. 529 an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli 11 rak'atan kanat tilka salatuhu tani bil-layl fa yasjudu sajdatan min dhalika qadra ma yaqra'u ahadukum 50 aya qabla an yarfa ra'sahu wa yarka'u rak'atayn qabla salat al-fajr thumma yattaju ala shiqqi al-ayman hatta yatihi al-mu'adhdhinu lis-salah. Dhe të Aisha radhiyallahu anha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i falë 11 rekate. Kjo ishte namazi i tij i natës. Mirë, po kur shkonte në sejdë, rinte në sejdë, sa më lexuar dikush me 50 ajete. Do më rritë më gjatë në sejdë. Para se më ngrit kokën. Pastaj masi e sos këto 11 rekate, i falë 2 rekate para namazit të sabahut. Pastaj shtrihej në krahun e gjathtë. Dhe e sa të vente më e zini me thirë për namazin e sabahut. Andaj e 13 hadithe, 13 reqate që përmendë dhe pak më herët në ndesën e kalum, është me këta 2 reqate. Pra të ulemat këtë thënë dhe më 13 reqate ose 11, thënë 2 reqate që ka fatë mas vitit për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. 513 orët e vitrit. An Aisha radhiyallahu anha qalet, kullu lejli autara rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa intaha witru ila sahar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë gjithë natës falke vitrin. Don pe masjacie kur dush. Wa intaha witru ila sahar. Në fund e falte vitrin ka syfyri, në para syfyrit. Letjet namazi i fundit i tij vitri 531 an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhir salatikum bil-layli witra. Bëjeni namazin e fundit tuaj të natës vitrin. Vitri në kafsh, do të hyjën në kafsh, ndeve ose kal. 532 u an Ibn Umar radhiyallahu anhu qal inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yutiru ala al-bayr. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e falke vitrin mbi deve. Duke në kërë mundësh më falë, për shumë në autobus, në aeroplan, pa kuni falë problemi, mundësh me falë vitrin në mundën ullur. Kunoti para rukuje dhe pas rukuje. 533 an Anasin radiallahu anna usuile e kanët e nëbiju sallallahu alaihi wasallam fi subh, kale nam, e kile e o kanët e kable ruku, kale badë rukuje jesira. Tëtë Anasin radiallahu anna e kam pyt, a ka bë kunut për nga mirë sallallahu alaihi wasallam namazis abot? Tha po. Tha, a ka bë kunut para rukus? Tha ja, ka bë kunut pas rukus një kotë shkurt. 534, në një dini këna të rukë e se kunut i bot edhe para rukus edhe pas rukus. Gjithashtu nga Anesi radiallahu anhu, në usu ila anil kunuti, fe kale kat kane il kunutu, fe killehu, kable rukuj au ba'do, kale kablehu, kille fe inne fulanën akhbara anke, anna ke kurte ba'do ruku. Kale kedhebe, inne me kanët Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'do ruku i shahra, e rahu kane jabathu kaumen, ju kale hum el kurra, زوها 70 رجلا الى قوم من المشركين دون اولئك وكان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد وقالت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو عليهم وفي روايه عنه قال قالت شهرا يدعو على رئل وذكوان. فت انس رضي الله عنه e kanë pyet për kunutin, e ka thon po kishte kunut në sabah, e i than para rukus ose pas? Tha para. Ta është tha para, para zi tha mas. Jo, po, tha para zi para, tha mas. Tha dikush po thot për ty se ti ke thonë pas rukus, thot ka rend, thot kam thonë se ka bo ruku, ka bo kunut pas rukus një muj. Edhe këtu tha pak, dhe më disa dit. Edhe ka bo kunutin dhe më thonë për shkak se dërgoj disa njerës, ulema, hafëzler, 70, tek disa mushrik me imsu ata fen dhe kishte marveshje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ato fise. Andaj
bëni kunut një muaj, lutej kundër tyre, sepse kishin vrarë domthon këta ulemat. Transmetimi tjetër që ndron, bëni kunut një muaj, bënte dua kundër fisit Rel dhe Dhekwan. A është e qartë domthon? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam zakonisht ka bëu kunut para rukus. Në rast të rralla ka bëu kunut pas rukus. Andaj thonë ulemat, kur kanë muslimanë të lashe në wazil, bëhet dua kunuti mas rukus. A kur është të e zakonshme, bëhet kunut para rukus. A? Po, jo, në gjë namaz, në kemi tash për në e thëgume, në kalume, se kunut bëhet gjë namaz. Në vitër, edhe në gjë namaz në rekatin e fundit. Mirë po, e zakonshme është dhe thëtë që të bëhet kunuti dhe thëtë pas rukus, e zakonshme është. Por, nëse ki rast emergjent, dhe më thonë, ose rast të vështirë të që kanë muslimant, atëre e bënë, dhe më thonë, më falni, e bënë për parë e zakonshme, kur ki rast emergjent, e bënë mrapa, se më përzit situata. Thëtë, zakonisht e bënë për parë. Para se me shku në ruku. Që të rekatin e fundit, kush e bën, edhe pse në themi që s'ka sunet përveç për kunut i nevojës, bëhet namaze. Po të vitri, dhe më dhënë si është e na, në vitri dhe kjo është e sakë, se në vitri bëhet kunuti zakonisht para rukus. Mirë po, kur kanë mësiman të lashe dhe hale, mund është me bëti në vitri edhe në gjë namaz, në rekatin e fundit, mas rukus. A këtën? Kunutin. E bën rukun, mas e kthesh, e bën rukun, kunutin për hallet e tona që i kemi të vështira si umet ose si popull në vendin tonë. Po, na, po, na të një sabek, ka nërë e bëjmë se bëjmë hiq. Do na se bëjmë hiq, që dije se nuk është pa tjetër më u bo, ama kur e bëjmë pas rukus, zakonshme, sepse e logajnë se imin të lashe edhe në hallet vështira. Ama na për derisa du me kalzu gjematin me ditë, më thonë se ka njerë të shpia mund me bo edhe para rukus. 535, wa an Anasin e idhon, kal, kanë el kunutu fil maghribi wal fajr. Bëj kunut në maghrib edhe në fajr. Edhe kjo u përmend dhe maherë, dhe më thonë, hadithe që jemi kalu. Përfundoj kapitull libri i vitrit, kalim librin e ri, Kitabul Istisqa, libri i duas për shi. Duaja për shi dhe dalja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për istisqa. 536. An Abdullah ibn Zaid qal radiyallahu anhu qal kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yastasqi wa hawwala ridaahu wa fi riwayatin annahu qal wa salla rak'atayn. Hut Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam doli për istisqa, do më doli për gjamis jashtë, me bo duat të istisqas, po hawa lë rida ehu, e kthej palton e ti nga mbrapsht, dhe në tretë minit tjetët, dhe i fali dyre qartë e namaz. Kthimi i paltos, disa ulema e kanë shëru se, për mës mi pengu e gjatë ngritjes durve, dhe më dhënë. Kështu e kanë shqaru, dhe më dhënë, disa prej djetarve. Lutja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i gjalha alihim sinin e kesinin i Jusuf, kesinin Jusuf, dhe duan kunder, kunder shtarve, kur thët, bëja, dhe më dhënë, jetin e tyre, se vitin e tyre, si kurse vitit e Jusufit alaihi wasallam, an Ebi Urejt radiallahu hadithu duaj në Nebi sallallahu alaihi wasallam ilmës të tafin e minë lë muminine wala mudar kaloj thot hadithi duaj e pegamet e zem për muslimat e shtypur dhe për fisin mudar dhe në fund të këti transmitimi thot inë në Nebi sallallahu alaihi wasallam kal gifarun gafar Allahu leha wa aslem salameha Allah gifar popull fis gifar Allahu wafart wa aslem fis tjetër Allahu u mënsof të jetojnë në pache. Wan Abdullah ibn Mesudin, radiallahu anhu, kal, inë në nëbija sallallahu aleyhi wasallam, lemma ra, minë në nasi idbara, kal, Allahumme seb'an, ke seb'i Jusuf, fa e kadhet humu senetun, hasat kulle shej,
حتى أكلوا الجلود والميتة والجيفة وينظر أحدهم إلى السماء فيرى الدخان من الجوع فأتاه أبو سفيان فقال يا محمد إنك تأمر بطاعة الله وبصلة رحم وإن قومك قد هلكوا فادعوا الله لهم. قال الله عز وجل فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين إلى قوله آئدون يوم نبطش البطشة الكبرى. فالبطشة يوم بدر فقد مضت الدخان والبطشة واللزام وآية الروم. فأبو مسعود رضي الله عنه كل پیغمبر صلى الله عليه وسلم پاس دسا نيرس يكفين شبينن اسلامت دسا فيسه دمون دسا نيرس دسا فيسه فا او زوت يبيا اتوه 7 vite ثاتا سيكور سه 7 vite e يوسفت عليه السلام popullit egyptian që ndodhi domthon thatësia në Egjipt nat ondrën që e pa Jusufi alayhis salam. E i goditi ata thatësi e madhe që kori çdo sen. Që kori çdo sen. Dhe sa fillun me angër, lëkur, ngordhësira, do thot, sa që shifshin ka qieli, edhe shifshin do më thonë tim, dhe gimet, do më thonë, dukte se po ka tim që po ka tuët dikon nga uria e madhe që kishin ata. E jetë Ebu Sufjani dhe tha, ja Muhammed, o Muhammed, ti i urdhënon njerëzit me respektu Allahin dhe me kujdes për lidhjet farefisnore. Mirë po popullet po shkatërohen. Andaj lutë Allahun gjithë për to. E zbriti ajeti kuranor, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin, prita ditën kur të qielli me tym qartë, derisa përfundoi ajeti me yawma natshu al-bashat al-kubra, a ditë do të godasim me goditje të madhe, fal-bashatu ishte thotë dita e Bedrit. Edhe tymi do të ka kaluë, edhe Batshaja, edhe Lizami dhe ajeti i Romakëve. Guli Betërum fitimi i betejës me Romakët. Do të kjo ndodhi tregon bojkotin që kanë pasur muslimanët domthon Mekë prej mushrikëve, edhe që kanë pasur domthon vështirësi të mëdha edhe pejgamberi është ka bëu dua kundër mushrikëve që të kenë ata thatësi siç kishin thatësi popullit Jusufit alayhissalam ose Egjipti ku ishte Jusufi alayhissalam. Ah? Po po. Alo para se Jusufi janë bëhet musliman mas shërimit të Mekës, në mund edhe 3-4, 2-13 vjetë mas. Jo, ma shumë. Po po, pra, si mushrik, mirë po, thot, i dhimsen edhe ndërhyn që gjeu zgjidhje ose pranoi kompromisin. Edhe. Kur njerëzit kërkojnë nga imami lutje për shi, kur të ka thatësi, 539, anë Ibni Omer radiallahu anhu qal, rubbama dhekertu qawle shairi, wa në andhuru ila vajji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam istesqi, fa ma jenzulu hatta je gjishe kullu në mizab, wa hua qawlu Ebi Talib, wa abjadha justesqa l'gamamu bi bëgjhi, thimale ljetama ismetun lill eramili. Thot Ibn Omer radiallahu anhu, thot shpeshen kujtohet fjale e poetit, kër e shqeqe aftyrën e pengamirit së Allahu a.s. duke bo dua për shi, e nuk përfundon të duaja e ti dhe e sa nuk fillonin u lukt e shtëpijave me rrëdh e u me uj. Ishte fjale e Ebu Talibit, ku thejke e bardh, lutet për shi e reja, domthonë fytyra e tij e bardh kur lutet për shi e vjen reja me shi. Është kujdestar për jetimet dhe mbrojtje për gratë e veja. Peshën e 14 an Omer ibn Khattab radhiyallahu anhu annahu kana idha qahatu istasqa bil Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu faqal اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا فتسقينا وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فسقينا قال فيسقون. عمر بن الخطاب رضي الله عنه كور كشت الثاتسي بنت دعاء برشي مدعان عباس ابن عبد المطالب ميجس بن عمر صلى الله عليه وسلم أذيك اللهم أزر نا
bënim të vesul të luteshim ty me pengamerin ton e ti në ipshe në veshi. E tash na të lutemi ty me duan e migjës pengamerit ton e në ipshi e Allahu shën të shi. Është mesele të vesulit, besle që e keni ndëgju, dhe dhëtë të vesuli është dy forma. Të vesul sunni, që është si pas sunetit, dhe të vesul bid'i. Të vesul që është bidat. Të vesulit sunet është të vesul me veprat e mira, tonat, edhe me duat e njerëzve të mirë. E tash, kjo transmitim që ka përmeni Imam Buhariu sa unë e ti, është për argumenteve më të mëdhaja se nuk bëhet të vesul me figurën e vepozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se po të ishte ashtu, s'kishte me pas nevojë Omerit radhiyallahu anhu me bëu dua me Abbasin, miqin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po kishte vazhduar me bëu dua me autoritetin, figurën e vepozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që thënë Arat bijahi nabi. Se aja dhe nëse ka vdek, pozita ti është e madhe të Allahu dhu gjelar. Në vetë faktin që aja s'ka Omerat nësë ka bo dua me pejgamberin sa ka bo dua me Abbasin, që sharohet në rivajete se pejgamberi sa ka bo dua, e pas të e muslimant ka thonë, o Allah për hatër duas pejgamberi sa në e pëshi. Edhe këtë rast në konë Omerit, Abbasin, miqja pejgamberi ka bo dua për shi, e Omerit ka thonë, o Zot, për duan e Abasit të ka bo ty, në epë një veshi. Edhe ka që Allahu shi. Andes ka bo të vesur në dërmjesim me atë si figur, për me duan e ti. Se për të kështë qepë me figurën e ti, së kështë e pasë nevoj me e bo me Abasit, kështë e bo me figurën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A është e qartë kësi meselë. Se është për meseleve që sufit në përmes saj e përhapin të njerëzit lidhjen e tyre me njerëz. E cila pastaj kalon në shirk, zotin e rrit. Kjo është një derë, pra atë ulemat e helisionetit shumë i ka në rëndësi shqarimit e kësaj mesele. Që nga koha i bënë të imisë e të rrimë sot. Edhe në dhe Shekha Albonia ka një liber për të vesulin. Edhe, do më imam i të imia gjithashtu ka një liber, e ka disa liber që janë botu mirë, po pse i ka në rëndësi se vëpë qësaj? Lidhshmëria me njerës, ata ka ndesh me thonë se muslimant kanë bo dua me figurën dhe pozitën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj me figurën dhe pozitën e Abbasit. Që do të thonë se nëse çdo kohë ka njerëz të devotshëm, na mundet për hatër të njerëzit filonit evlias, ma bën kabul duan. E kjo është, domethënë, ti thuhet te vesul bidi, që ka me kalu pastaj edhe në shirk edhe në kufër Zotin e rrit. U do si vjen era. Duaja për shi në xhami të madhe. 541. Hadithu Anasin radhiyallahu anhu fi rrajul alladhi dakhala al-masjid wan nabiy sallallahu alayhi wasallam qa'imun yakhthubu fas'alahu bidu'a bil-ghayth takarrara kathiran wa bi hadhihi riwaya fama ra'ayna ash-shamsa sabta thumma dakhala rajulun min dhalika al-bab fi al-jum'ah al-muqbilah wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam qa'imun yakhthub fa qala ya rasulullah هلكت الأموال وانقضت السبل وفدوا الله يمسكها فقال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والجبال والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر قال فانقطعت وخرجنا نمشي في الشمس حديث أنس بن يريون شا هوري جامي ابن عمير صلى الله عليه وسلم كما يتهود با ذكر كل شيء أبرمان باك مارت edhe është përmenë në mëllën disë herë, në këtë transmitin thotë dhe nuk e pa më djelin 7 ditë. Këtë java ishte mjekull, ishte re. Pastaj hyri njeriu nga jo derë në gjumon në arshme dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke mbajtur hutbe dhe i tha, ja Rasulullah, u shkatru pasuria, u ndërprejt udhtimi pi luginave me ujtë mbushura, lutë Allahun të ndale shiun. E ngriti durë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha, o Zot rreth nesh jo mbi ne, o Zot do të thonë çoje në kodrinat e vogla, çoje do të thonë në kodrat e mëdha, çoje do të thonë në kodrat e mesme, edhe barkun e luginave, edhe në rrojt e pemëve, do të thonë largoje pi qyteteve çoje maleve. Edhe u ndërprej do të thotë shiu
dole prej xhamis, veç dielli kishte dal. Lutja për shi në hutbën e gjuma, duke mos ju dhejtu kibles. Njetë të më thonë nga Enesi radiallahu, ennehu sallallahu aleyhi sallam rafa jedihi o kal, Allahume aghithna, Allahume aghithna, Allahume aghithna. Në që këtë hadith, kur ka ardhë ai beduini dhe kalip dua, veç që ka që dua të durë të pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, o zot në e pëshi, o zot në e pëshi, o zot në e pëshi. E pejgamberi sallam konë minber, e me kryo konë ka gjemati, edhe ka bo dua ka gjemati, se ka këthi ka kibli. Andaj këtë ne do gjallar më herë dhe përdoshin, kur bën hutbën e dytë, salavatet, e kur bën dua kthehen ka kibla. E mas ne kur e bën hutbën tjetër vazhdojnë me këtë xhamati. Kjo s'ka nevojë. Se pejgamberi ka bërë dua për shi, se s'ka bërë dua për gjeracion për shi, e s'është kthy ka kibla, po ka qenë me fytyrë ka xhamati. Si u ka kthy shpinën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njerëzve, hadithi 543, hadithi Abdullah ibn Zejdit në duan e istisqas, që e përmenë në pak më herët, në transmitimin tjetër që ndronë, dhe ja kthej shpinën e njerëzve, dhe u kthi ka kibleja, duke bo dua, pastaj e kthej palton e ti, pastaj i fali dy rekate, ku i falte dhe mon namazin me zonë. Kjo ishte për namazin e istisqas, që doli nga xhamia, edhe falej, bëni dua jashtë, edhe i fali dy rekate. E përmenë pak më herët. Kur ngrit imami duart në lutjen e istisqas, 544. An Anas ibn Malik radiallahu anhu qal, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yarfa yadayhi fi shay'in min du'ai illa fi al-istisqa, fa innahu yarfa hatta yura bayad ibtihi. Thot Anas ibn Malik radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në duat e tij nuk i ngrit ke durt, përveç se kur lutej për shi. Atëherë i ngrit ke as shumë sa që shihshmi në sjell thot e bardha të tija. 545, çka thuhet kur bjerë shi? An Aishet e radiallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kan idha ra al-matara qal, sayyiban nafia. Thot Aishet radiallahu anha, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e shifte se është urashi, thonte, sayyiban nafia, dhe thot, shi i bolshëm e i dobishëm. Çka thuhet kur fryn era? 546, an Enes radiallahu anhu qal, kanet e rihu shedidetun idha hebbet, uri ve dharik i vegjin nebi sallallahu alaihi wasallam, kur fryn të erë e vështir, e rand, e madhe, vërej e kjo të ftyra për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nuhon, trishtoj e për nga meri sallallahu alaihi wasallam për erave të mdoja, nga frika se mos posjel Allahu denim me këtë erë. Fjale për nga meri sallallahu alaihi wasallam, nusir tu bis sabah, fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se Allahu më ka ndihmuar me rini, me jo me erë, bis saba, me erë. 547, an Ibn Abbas radiallahu anhu, an an-nabi sallallahu alajhi wasallam qal, nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid dabur. Thot Allahu më ka ndihmuar me erë kurse e ka shkatruar Adin me erë. Domthon më më ka ndimu me erë, kërse atë e ka shkatru me erë. Po dhe erë, dhe më thonë, që ka mbulu ka dyshë në arabik, edhe erë që ka mbulu Jemenin. Dhe më thonë, kjo pra të ka thonë lindje dhe përëndim, se Jemeni është lindje, dhe më thonë, Mekës e Medinës. Qka thuhet në tërmete dhe në ndodhi të veçanta, an Ibn Umar radiallahu anhuma, an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina. Hadithi 548 nga Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, o Zot, na beko në Shamin ton dhe Yemenin ton. Than wa fi najdina, edhe Najdin ton. Tha Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina. Tha o Zot, na beko në Shamin dhe Yemenin ton. Than edhe në Najdin ton. قال هنالك زلازل والفتن وبها يطلع قرن الشيطان فاتي نجد قال ترميت هذا فتنة هذا بيتو دل بريني إيش شيطانة نجد أش بيسة دمالون إيراكو تيرش صوت
Se ata disa prej hoxalarve të Turqis i thëjnë nejt pjesës ku është Riadi, në cila pjesë dhe në cilën pjesë ka lindë Muhammed ibn Abdul Wahhabi. Edhe atë dhe në me thonë se brini i shejtonit është Muhammed ibn Abdul Wahhabi dhe levizja e ti. Mirë për shqarimet e hadithit të mëhershme, para se me tonë Abdul Wahhabi, këtë thëjnë është nejti i Irakut. Aty ka pas fitne për herë edhe tërmetë. Edhe sot për shemë se për këtë tërmetëve, ju e dini se pjesa e Iranit, ku është Irakun, kufi me Iranin, ka ma shumë tërmetë dhe privendet që ka ma shumë tërmetë në votë. Çdo vjet ka do më dhonë tërmetë të shumë ta. Edhe aty ka, thonë, aty ka tërmetë dhe fitne. Edhe fitne të matë mëre që ka ndodhë njësë islami janë në Irak. Dhe të nuk janë në neqë, neqë s'ka pas asë njerëzi, bide më dhe. A në Irak përre ka pas njerëzi dhe përre ka pas fitne. Që para se mu paracit Abdul Wahhabi dhe më dhonë para 300 vjetëve, ulemat ka ndonë se neqë është qëllimi i Irakut, jo neqë di i Saudi sot më. Dhe kjo që ata që të me komentu neqë din, dhe më dhonë këtë hadith me këtë neqë, nuk e kanë me ven asë historikisht, asë geografikisht. Askush nuk e din kur e sjell Zoti shiun. 549 wa anhu radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mafatihu al-ghaybi khams la ya'lamu illa Allah. La ya'lamu ahadun ma yakunu fi ghadin wa la ya'lamu ahadun ma yakunu fi al-arham wa la ta'lamu nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut wa ma yadri ahadun mata yaji'u al-matar. Fat Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon qesat e të fshehtës janë pesë që nuk e din asë kush tjetër veç Allahut. Asë kush nuk e din shka ka vendodhë nesër. Një. Asë kush nuk e din shka ka në barkë nanës. Dy. Asë kush nuk e din shka fiton nesër. Tre. Asë kush nuk e din se cilën tokë ka me vdekë. Katër. Dhe asë kush nuk e din se më kur ka me ardhë shiju. Ta është puna e informimit për fëmijën se çka është mbarkën e nonës, kjo ndodh pasi që fëmija merr formë. Ama, përderisa fëmija është fetus, në mujtë e para, në javtë e para, si s'ka formë, asë kush nuk e di s'ka është mashkull a femër. Kur të merë formë, normalisht, sepse atëherë s'ka mujtë mu pa formë e fëmijës me sy se është në mbarkë, sot ka aparat që të kalëzën se fëmija dhe më dhonë qëfar formë e ka. Dhe zakonisht, në shumicën e rasteve e din mjek se fëmija është mashkull ose femër nga organi gjenital. Mirë, po ka mundësi edhe aty me gabu. Ka pasur raste kanë thënë që është mashkull, të menduar se ka organ gjenital, ka dashë është femër. Mirë, po para se me marr formë as kush e din. Veç Allahu dhe Xhelal. E para, edhe e dyta, domethënë puna e shiut, puna e lajmeve sinoptike ose prognozave sinoptike, domethënë askush nuk e din në kuptimin dhe më thonë që sa edhe në qëfar kohë, sepse normalisht kush i përcjell lëvizjen e rreve edhe e bën kalkulimet e veta se për shembull rrejt udhtojnë 50 km në orë dhe për 50 km kam shku për shembull në Prishtinë kanë më mri në Shkup edhe në që për shembull pas 3 orë ose 5 orë kam pas shi, kjo është dhe më thonë shkencë. Mirë po, a ka mundësi me prognozu ata shi në pikë diellit para e kërkon smundin para? A ka mundësi me ra? Ka mundësi me ra. Kjo është qëllimi, domethënë se në këtë formë pa studimin e zhvillimit ose lëvizjes së rreve, me thonë që ka shi se din askush përveç Allahu subhanahu wa taala. Po, 16 libri i eklipsit, a? Kitab al-Kusuf. Unë ka Kusuf, eklipsi është dy, marja e hanës edhe marja e djelit. Dhe për dyja dhe më dhonë falet namaz. As salatu fi Kusuf i shems, namazi për eklipsin e djelit. 550. An Ebi Bekrete radiallahu anhu kal, kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fe kesefit i shemsu. Va kame nebiju sallallahu alaihi wasallam, një gjurë rikdahu hatta dekhal në mezgjit, فدخلنا فصلى بنا ركعتين حتى انجلت الشمس فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد فإذا رأيتموهما فصلوا وادعوه حتى ينكشف ما بكم وفي رواية أنه قال ولكن يخوف الله بها عباده وتكرر حديث الكسوف كثيرا ففي رواية عن المغيرة بن شعبة قال كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مات إبراهيم فقال الناس
كسفت الشمس لموت إبراهيم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم فصلوا وادعوا الله. أبو بكر رضي الله عنه thot ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e klipsoi dielli u mor dielli e u çu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mori palton e tij me vete derisa hyri në xhami e hynum edhe na vetë në xhami e ne i fali dy rekate namaz derisa u kthjell dielli e tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj dielli dhe hana nuk e klipsohen nuk merren për vdekjen e dikujt. Po kur të shifni se është eklipsu dielli ose hana, faluni dhe lutuni derisa të largohet eklipsi diellit dhe hanës. Transmetimi tjetër qëndron se por Allahu me të i fikson rrobat e tij. Ky hadith është përsërit shumë herë në transmetimin e Mughire ibn Shu'bes radhiyallahu anhu thotë u mor dielli në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur vdiq djali i tij Ibrahimi, e tha njerëzit u mor dielli për vdekjen e Ibrahimit, djalit të tij. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dielli dhe hana nuk merren, nuk eklipsohen për vdekjen e dikujt e as për jetën e dikujt. Por kur shihni diçka të tillë, faluni dhe lutuni. Ky sunet fatkeqësisht na shumë pak praktikohet edhe rall, pas djem, duke ose pas 3-4 ditë ka pas eklips të hanës. Mirë po nuk praktikohet tani, na kena vot do vjet në herë po është sunet i pa jo i prapë, shumë botë arabe, alhamdulillah, falen njerëzit, bile edhe shtetit urdhënojnë, domethënë në mënyrë publike, obligojnë domethënë xhamiat e mëdha me bon namaz eklipsin. Sadakaja gjatë eklipsit 551. Po fi rivajetin an Aisha radhiyallahu anha qalet: "Qasafat ash-shamsu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa salla bin-nasi fa qama fa atala al-qiyam, thumma raka'a fa atala al-ruku', thumma qama fa atala al-qiyam." وهو دون القيام الأول ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول ثم سجد فأطال السجود ثم فعل في ركعة الأخرى مثل ما فعل في ركعة الأولى ثم انصرف وقد انجلت الشمس فخطب الناس فحمد الله تعالى وأثنى عليه ثم قال إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينخسفان لموت أحد ولا حياته فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا ثم قال يا أمة محمد والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته يا أمة محمد والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فتعاش رضي الله عنها نترسم تيم فت أمور ديالي نكون بغامير صلى الله عليه وسلم ذا وفالي نماز أكليبس نيرز ذو تشو كيام ذا أزجاتي كيام شم pastaj shkoi në ruku dhe qëndroi shumë gjatë në ruku. Pastaj u kthi përsëri në kiam dhe ndeti gjatë por më pak se kiamin e parë. Pastaj shkoi në ruku dhe ndeti gjatë por më pak se rukuja e parë. Pastaj domodin shkoi në sejdë dhe zgjati sejdën, pastaj bën rekatin e parë siç bën rekatin e dytë siç bën rekatin e parë. Pastaj e përfundoi namazin vetëm se ishte zbulu dielli. A keni qartë si bëhet kunuti? Në më dhënë mërë të këbir, Allahu Akbar, këndonë Kur'an gjatë. Dhe pas të shkënë në ruku. Dhe në ruku që ndronë gjatë, duke bo dhikër. Pas të këthesh nga rukuja në kiam, dhe përse i vazhdojnë lezimin. Pas të shkënë në ruku në dytë. Dhe rinë gjatë, pas të këthesh nga rukuja në dytë, pas të shkënë sejde, i bëndu sejde, këthesh në kautin në dytë. Përse i këndonë gjatë, shkënë në ruku, këthesh, shkënë në ruku, këthesh, pas të shkënë sejde, rinë të jatë edhe jepë selam. Është namaz pak i veçanë, do me dy rukuja. Nuk është me ka një ruku, me dy kiamë dhe me dy rukuja. Për në s'ka që ka thue, bënë dhikër, do më dhe më dhërënë Allahum Subhanahu wa ta'ala. Pastaj, majtë i hudbe për nga mirë, së Allahu a.s. dhe tha, dildi dhe hana janë dy ajete, dy argumente të Zotit. Ato nuk meren për vdekin e dikujt, a asë për jetin e dikujt. Kur ta shefni se ndodhë një gjë tillë, lutë në Allahun, madhërnën atë, faluni dhe jepni sadaka. Pas të e tha, o umeti Muhammedit, pasha Allahun, as kush nuk është ma gjelos se Allahu, kur njeri ju bën zina, ose kur robi bën zina, ose robreshe bën zina, o umeti Muhammedit, pasha Allahun, po të dinit ju, atë që di unë, shumë pak do të qeshëshit
dhe shumë do të qanit. Thirja namaz për mbledhës në eklips 552 an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qal lemma kasafat ash-shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nudiya inna salata jamia. Thot Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma kur u mor dielli kon e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u thirr namaz për mbledhës ose grumbulloni për namaz. Kërkemi stahimin nga dënimi i vorit gjatë eklipsit 553 an Aisha radhiyallahu anha anna jehudijeten gjaa tes'elha dhe kalet leha e a dhe killahu min adhabi l'kabr dhe se'elet Aisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ju adhibu nas fi kuburim dhe kalet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a idhen billahi min dhalik thumme dhekalet hadith el kusuf thumme kalet fi akhiri thumme amarahum e jete awadhu min adhabi l'kabr dhe të Aisha radhiyallahu anha erdh një grua jehudik edhe e pyeti Aisha radhiyallahu anha, e tha kjo, Allahu të ruajt nga dënimi i varrit. Pastaj Aisha radhiyallahu anha e pyeti pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, a dënohen njerëzit në varr? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu më ruajt nga kjo, domo nga dënimi i varrit. Pastaj përmendi bisedën e Kusufit, eklipsit që përmendi pak më herët, dhe në fund ai tha, pastaj i urdhnoi muslimanët që të kërkojnë strehim të Allahu nga dënimi i varrit. Namazi i eklipsit në xhamat 554 an Ibn Abbasin radhiyallahu anhuma dhakara hadith al-Kusufi bi thulihi thumma qalu ya Rasulullah ra'aynaka tanawalta shay'an min maqamik tanawalta shay'an fi maqamik thumma ra'aynaka takaka'ta fa qala inni ra'aytu al-janna wa tanawaltu unqudan ولو أصبته لأكلت منه ما بقيت الدنيا ورأيت النار فلم أرى منظرا كاليوم قط أفظع ورأيت أكثر أهلها النساء قالوا بما يا رسول الله قال بكفرهن قيل يكفرن بالله قال يكفرن العشير ويكفرن الإحسان لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. Thot Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma kur përmend hadithin e Kusufit, hadithin e gjatë, pastaj tha, i tham ja Rasulullah, të pam se në pozitën që ishe ti tentove me marr diçka. E pastaj u ktheve mbrapa. Domthon sikur se kon të u fal, e kanë po dorën te zgat. Pastaj si kon të u drejt, op, u ka tërheq këtu mbrapa. Tha po, e pash gjennetin edhe zgata dorën ta marrë një kalavesh. Tha me e pas marrë kalaveshin do të hanit sa të ketë dynjaja. Imër do në kishin hangër njëzit pa kufin, po hikmet e Rabbul Alamin si shbo spro, fit në shbo e s'ka mujt me marrë kalaveshin. E thot pas e pash gjennemi, ku ka do gjennemi, op, ka të rishtu e thot felem era men dherën e ljom katën e fdhaj, deri sot s'kam po po me ma të rishtu e shes aja. Edhe pa shumicin e banorve në gjenem grat, e than pse ja Rasulullah, tha sepse përbuzin, mohojn kufër bëjnë, tha bëjnë kufër në Zotin, e mohojnë Zotin, tha jo, tha e mohojnë sjellin e mirë edhe bamirësin ndaj tyre. Nëse kretë jetën u bënë mirë dikujt për tyre, ato thëjnë kur s'kam po hajrë për teje. Përbuzja mohimit mirave që e kanë grat si shprehi fatkesisht. Vakti akşamit, në këtu ndalemi, vazhdojmë mas namazit akşamit, insha Allahu Teala. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, salatu, salamu ala rasulillah. Vazhdojmë pjesën e fundit për sot, hadithi 555 më radhë. Men ahabban ataka fi kusufi shems, kush don të liron robër gjatë eklipsit të dilit. An Esma bint Ebi Bekër radiallahu anhum kalet lekat emre në nëbiju sallallahu aleyhi wasallam bil atakati fi kusufi shems. Esma ja bia Ebu Bekët radiallahu anha
thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam urdhëroi me liru sklever gjatë eklipsit të diellit. Unë për veprave të mira që është mirë të bëhen sadakaja dhe lirimi i sklavit, i robit. Dhikri gjatë eklipsit 556, ndryshë janë të libri, mërë në pjatin, të libri janë për para, 500... Sa është nëmë nga dhikrit të libri? 566. Ku, a ka libër tjetër libër? E pja gjikë në unë? A gjikë në ka libër? Ram që s'di me rëzër shqipë të urqe. Dhikri gjatë eklipsit, 556. An Ebi Musa, radiallahu anhu, qal, khasefet i shemsu, fe kamen nëbiju sallallahu aleyhi sallam, fezian, jukhsha an të kune s'a, fe ata l'mesjide, fe salla bi atwali qiyamin, wa rukuin, wa sujudin, rajtuhu qat efaluhu. وقال هذه الآيات التي يرسل الله لا تكون لموت أحد أو ولا لحياته ولكن يخوف الله بها عباده فإذا رأيتم شيئا من ذلك فافزعوا إلى ذكر الله ودعائه واستغفاره فأبو موسى رضي الله عنه وأكلبسو ديلي ومر ديلي أبيغامير صلى الله عليه وسلم وشوي الشتسوم نفريقا سبندوذ كياميتي edhin gjami dhe fali namazin më të gjatë, rukun dhe sejden më të gjatë që kam po dhe njëra. Dhe tha këtu janë argumentet e Zotit që i qënë aj. Nuk ndodhi për vdekin e dikujt, a asë për jetin e dikujt. Por me ta Allah i frikson rëpët e ti. E kur shifë një diqka në gjashme, do të nëzitoni për ta përmend Allahun, për ta lutë atë dhe për të kërku fali për ti. Lezimi me zonë gjatë eklipsit. Pse do frikson për kiamet? Po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shfaq kujdes të madh në ndëshkimin që Zoti mundet më japë njerëzve në befasi. Sepse Allahu i madhështëm e përmend këtë Kur'an, aminu makrallah, a ishin sigurt ata nga kurthët e Zotit. Allahu i madhështëm ka mundësi me ndëshkuar dhe me dënuar edhe pa paralajmërim. Pra çka do thotë çdo ndodhje jashtëzakonshme që ka ndodhur e ka friksu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe për me të rëgu njëzme se njëzit nuk du të me qëtë sigurt me jetu do më thonë pa gajle, pa stres, pi ahiretit, jo me gajle dhe stres dunjose, njëzit jetojnë me stres dhe gajle dunjose, ama vazhdimisht me qenë të vëmendshëm se ka mundësi Allahu mi befasu me ndëshkimet e tija. Lezimi me zonë gjatë eklipsit 557 an Aishat radiallahu anha kale gjëherë në nëbiju sallallahu aleyhi wasallam fi salatil khusufi bi kiraatihi. فإذا فرغ من قراءته كبر فركع وإذا رفع من الركعة قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ثم يعاود القراءة في صلاة الكسوف أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات فتعاش رضي الله عنها بيغامير صلى الله عليه وسلم كندوي مزان نماز اكليبس جد لزيمي تتي اكوي برفندوي لزيمي موري تكبير دشكين ركوع Pastaj kur u ngrit nga rukuja tha semi Allahu limen hamida rabbena wa lekel hamd. Pastaj përsëri lexoi Kur'an në namazin e eklipsit. Katër rukuja në dy rekate dhe katër sejdë. E përmendëm pak më herë se si falet domethënë namazi i eklipsit. Kapitullit e sejdëve të Kur'anit. Të ju është në vetja, të unë nuk është libër, është ebuab. Sa i vjen 6 metë, 7 metë. Ali që fletë për sejgjet e Kur'anit dhe se sunetet e tyre. 558, an Abdullah ibn Mesudin, radiallahu anhu, qal, qara an nëbiju sallallahu alaihi wasallam, an nëgjme bi Mekkete, fe sejgjde fiha, wa sejgjde men ma, gajre shejkhin, akha dhe kefe min hasa, au turabin, fe rafa u ila gjebheti, وقال يكفيني هذا فرأيت بعد ذلك قتل كافرا
Abdullah ibn Mesudi radijallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e lexoi surën An-Najm në Mekë dhe bëri sejdë. Dhe bërëm sejdë, bërëm sejdë ata që ishin me te. Përveç një plakit e cili e mur, i mur do gur ose pak dhejpi tokës dhe ngritin baldin e ti dhe tha, mjafton kaq me bo sejdë. Thot Abdullah ibn Mesudi, e pash këtë duke u vrasi qafir. Dhe thot, është shumë më rëndësi që besimtarit shfaq dorëzimin e plotë të ti para madhnisë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe të mos tallet me adhurimet e Zotit. Se refuzimi i sejdës që bëri ky plak e çoi në kufër Zotin e rujt. Sejdja në surën Sad 559. An Ibn Abbasin radiallahu anhu ma kal, Sad leset min azaimi sujud. Wa qad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yasjudu fiha. Sad është sejdë, domthonë nuk është me sejdëve të forta, por e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke bë sejdë. Domthonë thënë ulemat se sejdët janë disa më të forta, disa më dhaja, te sejdë te surja Sad janë dy sejdë, por njëra thotë më e butë, njëra më e fortë ose njëra më e lehtë, njëra më e rëndë. Sujudu al-muslimina ma'al mushrikin, sejdë e muslimanëve me mushrikët, kurse mushriki është i papastër dhe nuk dhe është pa abdest. 560 u hadithuhu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sajada bin-najm taqaddama qariban min riwayat Ibn Mas'ud wa zada fi hadhihi riwaya wa sajada ma'ahu al-muslimuna wal-mushrikuna wal-jinn wal-ins. Hadithi i parë që përmend nga Abdullah ibn Mas'ud i pak më herët se lexoi surën An-Najm dhe bëni sejdë, këtu është thotë dhe bëna sejdë me ata muslimanët, mushrikët, gjent edhe njerëzit. Keç ka pat në Mekë bën sejdë. Kush e lezon surën sejdë dhe nuk bën sejdë, 561, Anzeti ibn Thabit radhiyallahu anhu anna qara ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wan najmi falam yasjud fiha. Zeid ibn Thabit radhiyallahu anhu thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lezoi wan najmi dhe nuk bëri sejdë tilawa. Sejdë edhe idha sama'u shaqqat, 562, عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال إذا السماء انشقت فسجد بها فقيل له في ذلك فقال لو لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم سجد لم أسجد. أبو هريرة رضي الله عنه ثوت سيقول الزيب النبي صلى الله عليه وسلم إذا السماء انشقت بري سجد. فقال أبو هريرة رضي الله عنه يقول إذا السماء انشقت بري سجد أي ثان بسيفة قد مسكشة باب النبي صلى الله عليه وسلم كبري سجد سكشة بو سجد. Kush nuk gjen vend me bosesh dhe përshka kalabalukut, 563, an Ibn Omar radiallahu anhu kal, kana nebiju sallallahu alaihi wasallam jekra alejna surat të fija sejde, fe jesgjudu e nesgjudu hatta ma jesgjudu, ahaduna ma udhja gjebhetihi. Dhe Ibn Omar radiallahu anhu ma, për nga meri sallallahu alaihi wasallam i lezon të surat ku kishte sejde dhe bënd të sejde, bënim name të sejde dhe isa nuk gjenin vend ku me vnu balin. Sepse sejdë mundet me bërë ata që sfarën, ata që janë jashtë namazit, se nuk është kusht abdesti për sejdë i tilave. Kapitulli i shkurtimit namazit, 18. Kapitulli që fletë për shkurtimin namazit, dhe sa duhet me qëndu dikun për me shkurtu. 564. An Ibn Abbasin radiallahu anhuma kal, e kame në nëbiju sallallahu aleyhi vësëm 19 jakësuru. Ibn Abbasin radiallahu anhuma tha që ndroj pejgamberi sallallahu aleyhi vësëllem 19 dit duke shkurtu namazin. 565. An Enesin radiallahu anhuma kal, kharajna ma në nëbiju sallallahu aleyhi vësëm min el Medinëti ilë Mekke, fa kani usalli rekatin hatta rajana ila madina takilu aqamtu bi makkah qad aqamna biha 10. Fa Anas radiyallahu anhu dolo me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam nga Medina per Mekë. E falka namazet nga dy rekate nga dy rekate derisa u kthim me Medina. Tha sa qëndut në Mekë, tha qëndut në Mekë 10 ditë. Namazi në Mina 566. An Ibn Umar radiyallahu anhu qal sallaytu ma an-nabi sallallahu alaihi wasallam bimina rekateni wa Abi Bekr wa Umar wa ma Uthman radiallahu anhu sadrën min imarët i thumë me të mëha. Thot Abdullah ibn Umeri
Kanë falë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Mina ka dy rekate. Në kohën e Ubekit dhe Omerit njëjtë, edhe në fillimin e kohës së Osmanit. Pastaj Osmani filloi me i falë ka katër. 567 An Harith ibn Wahb radiyallahu anhu qal salla bina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amana ma kan bi Mina rekatin. Thot Harith ibn Wahb radiyallahu anhu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kohën më të sigurt që kishte, na e fali namazin Mina ka dy rekate. 568 An Ibn Mesud radiyallahu anhu lamma qila lahu salla Uthman bi Mina arba rakaat istarja thumma qal صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وصليت مع أبي بكر الصديق رضي الله عنه بمنى ركعتين وصليت مع عمر رضي الله عنه بمنى ركعتين فليت حظى من أربع ركعات وكعتان متقبلتان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كلي ثانس عثمان بن عفان من إفال قطر ركعات نماز فإنا لله وإنا إليه راجعون فسيثا أكان فال من پیغمبر صلى الله عليه وسلم من دو ركعات E kanë falë me Bubekrin radiallahu anhu në Mina dy rekate. E kanë falë me Omerin radiallahu anhu në Mina dy rekate. Tha sikur do të thonë do t'i mjaftonin ato dy rekate pranume për këtyre katërve që ka falë Osmani radiallahu anhu. Po nuk e di, nuk e dim na pse sa shpërmend, mirë po si duket se kur ështëu numri muslimanëve ka pas fillestart, si duket mas me keq kuptuar, domethënë namazin e plot va ka falë. Drekën e qenin. Po. Në mëse namazë është drekë ka dy. Për shkak të huj, vetë mund që kanë ardhë kalabullak. A i konë ashtë dhe? A i ku shkështë e mërë rështë? Në sa hapsirë dhe mund sa kilometra shkurtohet namazë? 569. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة ليس معها حرمة فت أبو هريرة رضي الله عنه سبق أمير صلى الله عليه وسلم قال نك إلى يوم القروة سيبسون الله ومدين أمرام تغطن وغطين من نيدت ونيدت نينات بمحرم شغالي ذكي حديث ما تيتولين Kjo është puna të thamnat e titullit enigmatik të Imam Buhariut, domthon, ka dashur të tregojë se çdo kush që udhëton udhtim një ditë e një natë, do të udhëritet udhësor. E ka bërë këtë hadith për ka dhënë këtë udhtimin e gruas, masi duhet mahrem do nosh udhësor. Mbarë të udhëtimeve me çka udhëton, natyrë natë kohë domthon, një ditë e një datë do kon udhtim i shkurt me kilometra, me pri vështirë me ecje. Nuk e di saksisht, duhet me shikun në për libra shqarimet. Ja, na e mi tërgu, do më thonë, fikun Imam Bukhariut, për sëri, për e thamë, si mi të tërgu, do më thonë, mesele. Se kjo është fikun Imam Bukhariut. Imam Bukhariut, me këtë ka desh me thonë, se kush do që u thonë, u thimë gjatë, një ditë një natë, zhjetë u thonë. Mesele u thimit, është mesele për meseleve që ka shumë mendime të ulemave. Edhe çdo me dhebe ka mendimin e vetë. Edhe kilometrat, edhe ditët e qëndrimit. E pra që ka kërë ardhë, i bën të imi, Allahimullat, me diskutu këtë mesele, edhe i pa u gjithë të mendime të ulemave, tha udhtimin, kuptimin e nëcionit udhtim, Allahu i madhërishëm nuk e ka sqaru në mjërë detale. Asë për nga mirës, Allahu më alikësëm. Ajeti që të tregon për udhtimin edhe shkurtimin namazit është se nuk është mëkat për juve kur t'jeni në udhë me shkurtuar namazin. Që ka që? Në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë krejt përshkrime kur e ka shkurtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam namazin. Kur? Jo do më dhonë me tregu se që ka që kilometra, që ka që ditë veç, që ka bo aj, sallallahu alaihi wasallam. Andaj tha Ibn Taymija, rahimahullah, emërtimin sefer, udhtim, Kur'ani dhe suneti nuk e definuan. Nuk i dhanë për kufizimet qarta, konkrete, precize, decide. Edhe thatë, gjdo term kuranor, fetar, të cilin nuk e definon shëriati, atër e definon tradita, urfi. Edhe ngeri se në gjdo vend, ajo që për atë vend është udhtim,
me kilometra dhe udhëtim me ditë llogaritë të udhëtim. E kjo ka me të hapën, unë, edhe pse normalisht të Hanefit për shembull është 74 kilometra edhe 2 javë, mas 2 javë jeve në Ali, edhe në 74 kilometra jeve në Ali, të Amerit është 4 ditë, në më dhënë edhe nuk e di sa kilometra realisht edhe përcaktojnë, ka të do 14 ditë, që për shembull sikur se e përshkruan e përmendën pasi, 19 ditë ka shkurtu namaz, 10 ditë ka shkurtu namaz. A ditë gjithë është 4 ditë me kanet ka shkurtu namaz, më dhënë, më varësisht për ullëtime, fisika, që du, pegamete, ka shkurtu namazit. E kjo është mesela pëse ulemat e kanon, disa për ulemat e kanon të qejtë. E falë në akshamin të reqate në uftim, 570, në Abdullah ibn Omar radiallahu, kalë rejtu në nëbija sallallahu aleyhi vësallam, idha a gjelahu sejru, ju akhiru lë maghribe, fë ju sallia thëlafen, thumë ju sallim, thumë kallema jelbethu hatta ju kime lë isha, fë ju sallia rekatini, thumë ju sallim, wala ju sebi hbadil isha, hatta ju kumin gjufi lejtë. Dhe të Abdullah ibn Omer radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e nxiton të udhëtimin, e vonon të akshamin, e fal këtë rekate, pastaj jep selam, pastaj pas pakve ose më njëherë pas akshamit e fal të yatsin dy rekate, jep selam, pastaj nuk fal kë namaz pas yatsije deri në mesin e natës. 571 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي التطوع وهو راكب في غير قبلة جابر بن عبد الله رضي الله عنه صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم قال كان نماز vullnetar duke qenë i hipur në deve në drejtim jo në drejtim të kiblës. Don ka shpjegë deve atë nëna e falke. Namazi vullnetar mbi gomar 572 an Anas رضي الله عنه انه صلى على حمار ووجهه ان يصلي قبلة قيل له تصلي لغير القبلة فقال لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل لم أفعله فقد أنيس رضي الله عنه إشاء دقو فال إهي بر مي قمار ذا قمار يمشي تمايتن قبلة أي ثان وفالش يكا قبلة ف سيقول مصد إكشا باب إن أمير صلى الله عليه وسلم شفال إكشتو سيشا فال أسفل نمضون كتش نفيلت مي فال سشمن أنسي أيضا نكيب سيئة برمان ما ذات يد مضون تفارزت është kusht kibleja. Jashtë e farzëve nuk është kusht. 5. Falja e namazeve vullnetare në udhëtim pas namazeve ose para namazeve. Do sunetet. 573. An Ibn Omer radiallahu anhuma kal, sahibtu nëbije sallallahu aleyhi vësallim, felem era ju sebbihu fi seferi. A kalë Allahu Teala, lëkat kanë lëkum fi rasulli usvetun hasene. Thot Abdullah ibn Umair radiallahu anhu, e kam shoqëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e kam pa tu fal nafile ose vullnetar namazet në udhtim. Thot Allahu Xhelal, e keni shembull më të mirë në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sunetet po. Çka shkon aty? Sunetet, nafile, domethënë hinë sunet, sa sunet nafile. Kush është fal vullnetarisht në udhtim? Jo pas namazeve, as para namazeve, nëmën jo sunetet e regullëta. 574. An Amir ibn Rebijate, radiallahu, an nëvra an nëbije sallallahu aleyhi sallam, salla subhata, bil lejli fe seferi, ala dhahri rahileti, hadithu të vajgjët bihi. Thot Amir ibn Rebija, ka pa për nga mire sallallahu aleyhi sallam, të falë namaz na file, namaz nate, në ullëtim, në shpinën e devës e ti, e qëke devja ka dojke. Bashkimi i namazeve në udhëtim mes akshamit edhe yatsisë. 575 an Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma qal kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajma'u bayna salati dhuhri wal asr idha kana la dhahri sayr wa yajma'u bayna al maghrib wal isha. Tot Ibn Abbas radhiyallahu anhu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bashkonte drekën dhe qenin kur ishte duke lëviz dhe bashkonte akshamin edhe yatsin. Dhe këtë hadith e kanë marrë ulemat që argument ku thënë se ku të është njeri duke leviz është sunet me i shkurtu dhe me i bashku. Është obligim me i shkurtu edhe sunet me i bashku. Mirë, por nëse është duke ndejt në vend të udhëtimit atje, jo në levizje, atër është sunet me i falë kohën e vetë, jo me i bashku. Se dhe këtu ishte në levizje. Ishte në levizje. Shkurtume. Po. Shkurtume. Po, nëse i udhëtar i falë shkurtume, ama për shembull ti kushkuj Istanbul apo? Edhe jetë në hotel, edhe ki dyqonin shënë punën në afër hoteli, s'ki shumë me lëviz. I falë gjë namaz, ka dy rekate,
në vaktin e vetë. Ama ti ke shkuar në Stambol, po kime ecë ke Stambolin. Je lëvizje, apo. Atëherë i bashkon, është më mirë me bashkuesja, me pas hapësirë me kry punën. Ama të shkurtum me, apo. Kush s'ka mundësi mu falë ullët, e falët shtrit, 576. An-Ibran ibn Husejni, radiallahu anhu, qal, kanet bie bëva asirë, feseltu në nëbije sallallahu alaihi wasallam ani salah, qala salli qaima, fe ilem të stati fe qaida, fe ilem të stati fe ala gjenëb. Thot Imran ibn Husejni, thot kisha smundjen, kisha hemoroida. Pyta për nga meri sallallahu alaihi wasallam për namazin, tha falun kom, pos munësh falu ullët, pos munësh falu shtrit. Kur falët ullë, pasë i kalon smundja, ose bëhet më mirë, e plotëson dhe më thonë atë që kam betë. Aisha radiallahu anha, umul muminin, thotë, anna lem tëra në nëbije sallallahu aleyhi vësallem, ju salli salat e lejli kaida, qat hatta esen, fa kane jakra kaida, hatta idha arade njerke akam, fa kare nahve min 30 aje. O 40 aje, thumë raka. Thët Aisha radiallahu anha, nëna besimtarëve, se nuk e ka pa për nga meri sallallahu alaihi wasallam kur të u fal ullët, dhe i se u plak. Atër këndon të Kur'an ullur, pastaj kur don të me shku në ruku të qohej, dhe këndon të prafërzisht 30 apo 40 ajete, pastaj shkon të në ruku. Dhe më këndon të gjatë ko ullur, qohej, i këndon të 30-40 ajete, mas të në shkën të në ruku. Do më ka lëzuaj, ka 200 ajete, kështu që pjesë më të madhe ka lëzu ullët, atë pak në ka lëzu në ka. 578, wa anha radiallahu anha fi rivajetin, thumë jef alu fi rek ati thani, mithle dharik, fe idha qada salatahu, nadhar, fe in kuntu jak dha të hadde dhe mahi, o in kuntu na imaten, i të të gja. Në transmitimin tjetër të Aishës radiallahu anha të nëron, shtu bëndë të në veqatin e dytë, e kërë kërinë të namazin, shifte nëse jam zgjut, bisedon të me mu, nëse isha duke flet, shtrinje edhe aj me flet. Babu të hegjë du billejt, namazinatës, 18, a? A 19. An ibn Abbasin, radiallahu anhuma, kal, kanë Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallem, إذا قام من الليل يتهجد قال اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسرت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت أو لا إله غيرك لا حول ولا قوة إلا بالله. رضي ابن عباس رضي الله عنهما سفينا ميري صلى الله عليه وسلم قلت شوية برنامزناتا أفلونتا نمازين مكتلوتيا والله تتكون فالندريمي ti e kujdestari i qejve dhe tokës dhe asaj që është mes tyre. Ty takon falëndrimi, ti e drita e qejve dhe tokës dhe asaj që është mes tyre. Ty takon falëndrimi, ti e mbreti i qejve dhe tokës. Ty takon falëndrimi, ti e vërteta, premtimet është i vërtet, takimi me ty është i vërtet, fjala jote është e vërtet, xheneti është hak i vërtet, xhenemi është i vërtet, pejgamberët janë të vërtet, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i vërtet, kiameti është e vërtet, o Zot, ty të dorëzova, ty të besova. Të ti u mështeta, të ti u pendova, me ty hasmova, ty të mora për gjukatës, më falë mua më katët që i kam bënë dhe ato që i bëjmë vonë, ato që i kam bënë sekrete dhe ato që i kam publiku, ti e aje që e qëmë për para këtë donë dhe ti e aje që e vonon këtë donë, s'ka hy një dirë veçteje, la haula, wala kuvete, illa billah, s'ka forcë dhe fuqi përvesë se me Allahum. Kjo është duaja dhe më thonë e hyrjes namazin e natës. Vlere namazit natës, 580, an ibn Omer radiallahu anhu qal, kanë rajulu fi hajatin nëbije sallallahu aleyhi wasallam, idha ra'a ruja kassaha ala rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam, fa temennejtu an ara ruja, fa kusuha ala rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam, kuntu gulamen shabba.
فكنت أنام في المسجد على أهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأيت في النوم كأن ملكين أخذاني فذهب بي إلى النار، فإذا هي مطوية كطي البئر، فإذا لها قرناني، فإذا فيها أناس قد عرفتهم، فجعلت أقول أعوذ بالله من النار، فقال فلقينا ملك آخر فقال لي لم ترعى، فقصصتها على حفصة، فقصتها حفصة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل، فكان بعد لا ينام من الليل إلا قليلا. Thot Abdullah ibn Umair radiallahu anhuma, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njerëzit kur shihnin ëndra, ja tregonin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai ja komentonte. Thot e kisha dëshirë me po ëndër. Te tregoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, isha djalë i ri, flesha në xhamin kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pash një ëndër. Sikurse dy melaqe morën mu edhe më çuan te xhehenemi. E pash xhehenemin, domethënë ishte i renditur si me qenë i palum, në mësi me qenë bunar, edhe i kishte dy brina, kishte njerëzi aty që i njofta. Pastaj do të thoja a unë dhe billahi minë në narë, mrujtë Allahu për gjehenemit. Pastaj takum një melek tjetër edhe në tha mosu të rishta. E të regova këtë andër Hafsës. Kush ishte Hafsa? Motra vet. E Hafsa ishte pastaj gruaja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ja tregoi Hafsa pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe tha saburi i mirë është Abdullahi, me kon që falej edhe namaz natë. Thot e mas kësaj ëndrës Abdullah ibn Umair i fleke shumë pak, shumicën e kohën natës e ka rëkën në namaz. Peshin e të thënjo, e lënë namazin e natës a që është ismut. Anjundub ibn Abdillah, radiallahu anhu, qal, ishteken nebiju sallallahu aleyhi wasallam, felem jakum lejleten au lejletin. Të gjundub ibn Abdullahi, radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ishte ismur, edhe nuk u qumë me falë namaz natë një natë apo dy natë. Nxitja pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam për namaz natë dhe na file, pa e bo obligim, peshin e të thënjo, عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تركه وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة، فقال ألا تصليان؟ فقلت يا رسول الله أنفسنا بيد الله، فإذا شاء أن يبعثنا بعثنا. فانصرف حين قال قلت ذلك ولم يرجع إلي شيئا، ثم سمعت وهو مول يضرب فخذه وهو يقول وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Thot Aliu radiallahu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një natë e vizitoi Adh dhe Fatimen radiallahu gjatë natës. E kur atë këta në shtëpi, këta ishin të pushuar, e tha a nuk falen ju natën? I tha ja rasulullah, shpirtat tonë janë dorë Zotit. Kur do me na motivu ose me na shtimu fal, falemi. Kur nuk do me na shtimu fal, nuk falemi. E u largu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i dha këtë gjevap. Edhe nuk thas gjë. Mirpo pasi e kthej shpinën e ndëgjova duke i ra kofshës e vetë me dorë, e duke thonë njeri ju është polemizusi ma i ma. Në më thonë, ishte arsye pa vend e Aliut radiallahu, se thadin Allahus nga ka dhonë vullnet mu falë, jela përgjësin Allahus du gjela, kënë normalisht është gabim mu arsetu dhe më këtë formë për munges vullnetit për dhe falë namaz nate. Si që thëjnë sot njerët, në më thonë pala me dashtë Allahu me na udhëzu, na kishte udhëzu. Me dashtë Allahu me na shtin xhamin, na kishte shtin. Me dashtë Allahu me kërku ilm, kishte me dip ilm. Me dashtë Allahu don të mirën. Çdo të mirë don Allahu. Ai që se don je ti, dhe shpirti jot i cili është nxime gjunohe. 573 an Aisha radhiyallahu anha qalet in kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadu al-amal wa huwa yuhibbu an ya'mal bihi khashyatan an ya'mal bihi an-nas. فيفرض عليهم وما سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحة الضحى قط وإني لو سبحها. قلت عائشة رضي الله عنها بيغامير صلى الله عليه وسلم إلين كدو ويبرا إذا سكشت شف مي بو غفريكا سي إبن نيزد بس يبو أتفارس عند بيغامير صلى الله عليه وسلم كور سكا فال نماز الضحى أون أفالي نمرون سكا فال publikisht për ta pa njerëzit, sepse ka pas frikë se nëse vazhdo njerëzit me falë, u bëhet obligim atyre. Namazi i natës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam derisa janë
ajnët kamët e tia. 584, anë Mughirët ibn Shu'be radiallahu anhu, kal, in kana nabiju sallallahu alaihi wasallam le jekumu au li usalli hatta teri me kademah au sallallahu kalehu ve kulu e fela e kunu abden shekura. Mughirët ibn Shu'be radiallahu anhu thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asë shumë fali natën sa që i ajnët e shenë kamët ose dhe më thonë kërcikat e ti. E i thonin pse për lodhë që ka shumë, thejke a nuk duhet t'jem rofë falendruas dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Kush flen kohën e syfyrit? 585. An Abdullah ibn Amr ibn As radiallahu anhuma anna nabije sallallahu alaihi wasallam kalli lehu e habbu salati ila Allahi ta'ala salatu Dawud wa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud wa kana yanamu nisfa al-layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu wa yasumu yawman wa yuftiru yawma. Thot Abdullah ibn Amr ibn As radiallahu anhuma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon namazi më i dashur te Allah është namazi i Davudit. Dhe agjerimi më i dashur te Allah është agjerimi i Davudit. Ai flente gjysmën e natës. Pastaj çohej në tretën, një tretën e natës. Pastaj flente një gjashtën e natës. Pastaj gjonte një ditë dhe hante dhe mos nuk ajonte një ditë. Ha, si e vjen kjo punë? Gjysmën e flente, mas një tretën falej, një gjashtën për sëri falej, flente. Dhe të ndonë natën 6 pjesë. 3 pjesë të para flenë. Dhe të pastaj 2 pjesë të dyta qutë, pjesën e fundit fletë, para syfyrit dhe më thonë. Kone e syfyrit. Këto ditë me kanë fletë, sa... Po, ma zreke kanë fletë, po. Po, po. E, shikaj, si është më abeti, shumë është një opritje me vend, sepse realisht në kemi këtë plokshti. Një pjesë e plokshtis që e kemi në sot njëtë është përshkak gjunave. E dyta është përshkak orarit jo të shëndosh të gjumit. Që dhe më thonë? Orari më i mirë i gjumit është nga fillimi i natës deri para mëngjesit. Do më thonë, tash me këtë situatën tonë, është për në ora 10 e gjysëm, 11 deri në ora 3. Është orari i gjumit më të mirë. Kushdo që flet për ora 11 deri në ora 3, gjumi i tij është i pushueshëm, i mjaftueshëm. E pastaj qohët e falë vitrin para syfyrit, pastaj e falë sabahun, edhe fillon jetën, deri në 12 e gjysën drekë. E falë drekën edhe flenë. Nëse e bon kështu kalkulonë, nëse ki falë të sabahin 4, për shemë, deri në 12, sa saat janë? 6 saat, 8 saat, orari i plot pune. Ta mamë me fleti ma zreke 2 orë, të mundë, shka këtë jetë është masënë, ki vakt për pune, për bërë që shumë. Për këto arsye do më dhonë gjumë jonë, na këtë flenë mas 12-ve. Donë edhe fmitë bilën flenë tash mas 12-ve. E se dini ishtë nëra 12 apo njoti me fletë, e që është i nëra 4 me falë sabajnë, nuk i fletë 3 saatë. Që do më dhonë? Do më dhonë që mas sabajt përsërin me fletë. Gjumë i mas sabajt është gjumë që nuk tje pushim. Ti më shelë sytë, realisht i bon 2 orë, 3 orë gjumë, po nuk ta akumulon pushim. Edhe kur që është i nëra 8 ose 9 ose 10, domthon ajo lodhje e ditës shkon tu akumuluar. Edhe pra te kena këtë probleme. Kjo është një e dyta se adhurimet të japin forcë në trup. Ibn Abbas ila don çka tha për adhurimet? Se adhurimet domthon ta zbardhin zemrën, domthon të japin nurt në fytyrë, edhe të japin forcë në trup. Edhe kundërta gjunoa domthon ta nxin zemrën, ta nxin fytyrën, edhe të dobësojnë trupin. Edhe kjo është domthon se Allahu kërë përshkën sahabët në surën Muzemmil, dhe të akharun e jadrivun e fisebila, dhe të pëse ato luftojnë në drumë të Allahot, gjihad bëjnë dhe përsi natën falen. Që ti para mundur na me punë fizike të zakon shme, kina problem me uqshu namaz nate, kina problem sabajnë, realisht, e namaz natës nuk në botë e sahabët. E këtën? 586, anë Aishit radiallahu anha qalet, kanë habbu l'amel ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam daima qillaha meta kanë yakum qalet kanë yakum idha sami'a sarikh wa fi riwayatin idha sami'a sarikha qama fa salla wa fi riwayatin anha qalet ma alfahu as-sahru
seharu indi illa naima tani nebije sallallahu alaihi wasallam. Thot Aisha radhiyallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam punt më dashur te ai ishin të vazhdueshmet. I than kur zgjoja i më fal namaz natë, tha fali natën kur ndëgjon të domthon gjelin, apo salih, gjelin. Në transmitimin tjetër që ndonë, kërë ndëgjon të gjelin, qoj edhe fali, se gjeli tre herë natën këndon. Nuk është kjo sabat, edhe para sabat këndon, është interesant, tamam si me u kurdise. Në transmitimin e fundit thot, kur se ka, du më thonë, gjdo e kone syfit, ka qenë pegamerës së Allah duke fjetë. Kone syfit, është falë më herët, në kone syfirit ka pushu. Namazi i gjatë, qëndrimi i gjatë namaznate, qëndrimin kiam, dhe më thamë, 587, an Ibni Mesudin, radiallahu qalë, salajtu ma nëbi sallallahu aleyhi vësëm lejleten, felem jezër kaimin hatta hamemtu bi emri suin, kile ma hamemt, kale hamemtu an akuda wa adhra nëbi sallallahu aleyhi vësëm. Adithi njëri, ablojnë Mesudit, radiallahu në thotë, u fala me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam një natë dhe e zgjati shumë namazin sa që menova me bu një vepër të keqe. E i thanë, cilë është një vepër e keqe? Thanë, me u ullë edhe me lonë, mësë më falë, më, se smusha, u lola, u lodha. Si e falte namazin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe sa falte namazin, sa falte pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjatë natës, 588. An Ibn Abbasin radiallahu anhuma kal, kanë në salatu nëbi sallallahu alaihi wasallam 13 rekaten, jani billel. Thot Ibn Abbasin radiallahu anhuma, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i falke 13 rekate gjatë natës. 589, an Aisha radiallahu anha kalet, kanë në nëbi sallallahu alaihi wasallam i salli minë lejli 13 rekaten, minhe lvitru vë rekate lfejr. Thot Aisha radiallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i falke gjatë natës 13 rekate, mesin e tyre ishte vitri, edhe, dhe më thonë, ishte dy rekatet e sabahut, syret e sabahut. Namazi, qëndrimi në kiam i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjatë natës dhe gjumi i tij dhe çka është abrogu nga namazi i natës, 590. An Anasin radiallahu anhu qal, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftiru min ash-shahri hatta nadhunna an la yasum. أن لا يصوم منه ويصوم حتى نظن أن لا يفطر منه شيئا وكان لا تشاء أن تراه من الليل مصليا إلا رأيته ولا نائما إلا رأيته. قلت أنيس رضي الله عنه بيغامير صلى الله عليه وسلم كنك أجران تجات مويت أج جات نك أجران تساشي من دوش جمسة كون ديت نك أجران دكول أجران تمن دوش جمسة جدو ديت أجران كون نك هان ذا gjë që dhe me po natën të ufalë, e shifje të ufalë. Dhe gjë që dhe me po natën të ufletë, e shifje të ufletë. Do më thonë, i ka bo adhurimet edhe në shefta, po i ka bo edhe ndryshe, do më s'ka qenë vesh me një formë, vesh me agjeru, apo vesh me s'ma agjeru, po her ka agjeru, her s'ka agjeru, her ka falë, her ka fletë, kështë që ka qenë, do më thonë, adhurimi ti ndryshe, ndryshe. Njët e shejtanit në kokën e njeriut nëse nuk falet natën. 591. An Ebi Hurejtë radiallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ja akidu shejtanu ala kafjeti rasi ahadikum idha hua nam thalatha uqadin jadribu kulla uqdetin alejke lejlun tabilun farqud fe nistejka dhe fe dhekera Allah in hallet uqdetun fe intawadda in hallet uqdetun فإن صلى إن حلت عقدة فأصبح نشيطا طيب نفسي وإلا أصبح خبيث نفسي كسلانا. فت أبو هريرة رضي الله عنه سبق أمير صلى الله عليه وسلم كثان شيطاني إليذ نوية نكوكن أن يريد جدنات ترنوية ذي ثت فلي جم تجات كتنات. Gjithë herë që e lidhë njën, i thotë flej gjumë të gjatë këtë natë, flej gjumë të gjatë këtë natë, flej gjumë të gjatë këtë natë. E nëse zgjohet natën dhe përmend Allahun, zgjidhet një njëje. Nëse merë abdes, zgjidhet njëje e dytë. Nëse falë namaz, zgjidhet njëje e tretë. E zgjohet në mëngjes aktiv, shpirt mirë. Për dryshe,
zemër prishur edhe dëmbel. Për këtë namazin që e falë, ka dy mendimet ulemat, disa thënë namaz natës, si që e përmeni Imam Bukhari, rahimullahu ta'ala këtu, disa thënë që është namazi sabahur. Edhe namazi sabahur është adhurimi madhë dhe pa dyshim se jep këtë bereqet dhe këtë dobi njerëzit. Nëse bie në gjumë edhe nuk falët, i urinos shejtani në vesh ati. 592. An Abdullah radiallahu anhu qal, dhukire inde nëbi sallallahu alaihi wasallam rajulun, fekile ma zale naimen hatta asbaha ma kame ila salatin, fekal bale shejtanu fi udhunihi. Thot Abdullah radiallahu anhu, u përmend të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njeri për të cilin thanë se vazhdoj me flet deri në sabah, nuk u qumë u falë. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shejtani ka urinos në veshin e tij. Po qëllimi i sabahut, më thon. Për shembull, nëse atë vjen atë këtë ditë një ateist apo dikush ka pasur logjikën, thotë që unë jam çum sabahut, kam kujtuar. Po na flasin për shejtanin i cili është krijesë specifike. Dhe përderisa është krijesë specifike dhe urinë e tij më kon lang, që ai më hetu në veshin e tij. Dhe për me besu këtë qështë, a i du të me besu një Zotin. Edhe fuqin e ti se kryon kryesa në forma të ndryshme nga njerë ju. Si kurse e dim nga muslimanët, se me laqet janë kryesa të kryura nga drita, dhe shejtanët, ose gjithë janë kryesa kryura nga zjarmi. Dhe përdrejsa ato janë kryesa të kryura në këtë formë, edhe jashqitja tyre e ka formën e vetë, që cjenë për neve është metafizike, nuk është e kuptueshme edhe e shijueshme, do të thonë shiza ato nuk mund ta shohin atë, andaj edhe nuk mund ta vërejmë domodin neve kur edhe si ndodh. Por përderisa ne jemi besimtar, e besojmë Allahun, e besojmë se Allahu e ka zgjedhur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si dërguar i tij të vetin, duke u dëshmuar milion fakte se ai kur s'ka gënjur jetën e vet, edhe kur e thotë këtë na e besojmë si të sigurt. Pastaj neve kemi shumë fakte shkencore, por shumë porosi profetike që i ka dhënë para katër meshekujve, dhe shumë njerëz i kanë dyshuar se ato të vërteta, ka ardhur shkenca dhe i ka zbuluar si të vërteta, i ka konfirmuar si të vërteta. Edhe kjo që ja themi na sot, ndoshta sot na nuk kemi fuqi shkencore për me zbuluar jetën metafizike të gjinëve dhe formën se si ata bashkëveprojnë me njerëz, mirë po ka mundësi me u zhvilluar shkenca dhe marr vita me u zbuluar se si ndodh këtë proces. Lutja dhe namazi në fundin e natës. 593. An Ebi Hurejret radiallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila sama'i dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir yaqulu man yad'uni fa astajib lahu man yas'aluni fa a'tiyahu man yastaghfiruni fa aghfiru lahu. Fat Ebu Hurejret radiallahu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, zbet zoti jon tabaraka wa taala çdo natë në qiellin e dynjas. Atëherë kur ngelet një tretë e natës, e thot, a ka kush lutet që ti përgjigjem? A ka kush kërkon diçka që ti jap? A ka kush kërkon falje që ti ja fali? Këndez e gjumi në fillimin e natës dhe e ngjall fundin e natës. Don flen fillim natës edhe e ngjall me namaz fundin e natës. 594. An Aisha radhiyallahu anha anha su'ilat an salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil layl. قالت كان ينام أوله ويقوم آخره فيصلي ثم يرجو إلى فراشه فإذا أذن المؤذن وثب فإن كانت به حاجة اغتسل وإلا توضأ وخرج. قلت عائشة رضي الله عنها e kanë pyetur për namazin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjatë natës. E ka thonë, flenjtë në fillimin e natës dhe vezgjohej në fundin e saj. Pastaj kthehej në shtrat. E kur thotë ke ezani i sabahut, çohej. Nëse kishte nevojë me ula, la është, për ndryshe merr kablet dhe dërke në xhami. Namazi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjatë natës në Ramazan dhe jashtë Ramazanit. 595. Aisha radhiyallahu anha thot, "Anna su'ilat an salati sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan." Fa qalet, "Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghayri Ramadan ala 11 rak'atan. Yusalli arba'an fala tas'al an husnihin wa tulihin." ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة فقلت يا رسول الله أتنام قبل أن توتر؟ قال يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. قالت عائشة رضي الله عنها كمبيوت أتى في نمازين بيغامير صلى الله عليه وسلم من رمضان أكاثون بيغامير صلى الله عليه وسلم أس رمضان
e as jashtë Ramazan nuk i shtonte më shumë se 11 rekate. I falte 4 rekate, mos pyet sa bukur dhe sa gjatë i falte ato. Pastaj ka i falte 4 rekate, mos pyet sa bukur dhe sa gjatë i falte ato. Pastaj falte 4 rekate, tha Aisha radhiyallahu anha, i thashë Rasulullah, a flen para se me fal vitrin? Tha oj Aisha, sytë e mi flen, po zemra ime nuk flen. Çka është e urrejtur, ekstremizmi urrejtur në adhurim, ose shtrëngimi urrejtur në adhurim? 596. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa idha hablun mamdudun bayna sariyatayn. Fa qala ma hadha al-hablu? Qalu hadha hablu li Zainab. Fa idha iqtaraba ta'allaqat bihi. Fa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, "Hulluhu li yusalli ahadukum nashatahu. Fa idha fatara falyaqut." Thot Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, pejgamberi sallallahu alayhi wasallam hinin në xhami dhe e pa një pe të lidhur mes dy shtyllave. Tha, çka është ky pe, ky litar? Than, ky litar është i Zejnebes. Tha, ajo, do të kur lodhet, mahet për pen për litari më fal. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zgjidhni këtë litar. Le të falet secili prej jush sa ka fuqi dhe vullnet. Kur të lodhet, le të ulet. Edhe kjo është rahmeti i Islamit. Nuk kërkon prej muslimanit të bëjë ibadet më tepër sa ka mundësi fizike. Andaj nëse krahasojmë na obligimet farzet sa i ka muslimoni, dhe unë e kupton se nuk ngelet njeri që s'mundet më ufarë, 5 vakt namaz farzet vetëm. Dhe unë, se cili njeri, më i sëmuri, mund të mi farë 5 namazet gjatë ditës, në formën e farzeve. E të vullën e tarët, insistohet, ose inicohet, edhe motivohet njeri me farë shumë, ama në momentin që lodhët, të pusho, s'ki nevoj më ufarë, ma mirë pusho, se sa, në ufarë. Është e urejtur, me lënë namazin e natës, për atë që ka pas shprehi likot gjatë më falë. 597. An Abdullah ibn Amr ibn As radiallahu anhu kal, kal e li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leja Abdullah, la te kun mithle fulan, kene e kumë në lejl, fetele kë kja me lejl. O Abdullah, më su mas i filoni, u falë këna mazatë e të shela. Në punë të janë islame të vazhdushme, ka pak, ama të vazhdushme, ma të mira se shumë të ofanzive. Kalilun da imun khejru min këthin mun kati, që ka thonë Abdullah Mesudi, pak e vazhdushme, ma mirë se shumë e ndërprej. Vlera e ati që zgjohet natën edhe falë namaz. 598. An Ubadet e radiallahu anu, anë nëbije sallallahu aleyhi ve sellem kal, men të arra min e lejli ve kal, la ilaha illallah, wahdahu la sharika leh, lehu l-mulk, wa l-hamdu, wa la kulli shein qadir, elhamdulillah, wa subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla, ولا قوة إلا بالله ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له فإن توضأ وصلى قبل صلاته فتوباد ابن صامت رضي الله عنه سيبيغامير صلى الله عليه وسلم قال كنت إدل جومي جات ناطس أو ستو اندرو كراين أو سكاباس نشتسيم أو سكا ديرسيت وثوت لا إله إلا الله سكاهي نتيد بشاء الله i cili është një, pa ortak, ati të konë pushteti dhe ati të konë falendrimi, dhe ajo është i gjithmonë shumë. Elhamdulillah, falendrullahi Allahum, subhanallah, illa të vaj qëftë Allahu, la ilaha illa Allah, s'ka hujnë të veç Allahut, Allahu Akbar, Allah është ma i madhi, wa la haule wa la kuvete illa billah, s'ka fuqia dhe musibë përvecë me Allahun. Pas të thotë, o Zotë, ma falë mua, ose lutet, Allahu i përgjigjet ati, nëse falë namaz, nëse merë abdes dhe falë namaz, Allahu e pranon namazin e ti. Dhe kjo është një shanse artë, kujti mundsohet natën mi dal gjumi, let bëje dua dhe let fale namaz, se dua e ti dhe namaz ti është kabul. 599. An Ebi Urejt radiallahu anhu qal, wa hua jakussu fi kasasihi, wa hua jadhkuru Rasulullah sallallahu alaihi, inna akhan lakum, la jakulu arrafatha, jani bidhalike ibn Rawahata. Wa fina Rasulullah jetlu kitabah, idhan shakka ma'rufu min el fejri sati'un, أرانا الهدي بعد العمى فقلوبنا به موقنات أنما قال واقع يبيت يجا في جنبه أن فراشه إذا استقلت بالمشركين المضاجع. Thot Ebu Hurejra radiallahu anhu, në mesin e tregimeve që tregonte dhe përmend ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha vllavi juaj nuk fol fjalë të kota, kishte për qëllim Abdullah ibn Rawahan, i cili thurke poezi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ku tha në mesin ton kemi pejgamberin që lexon librin e tij, edhe
Do më gjdo ditë që gdhin mëngjesi, a i vazhdojnë me vepat mira, ne të regon udhëzimin pasi që ishim të verbër, të ishim të verbër zemrat tona, jemi të bindun se a i që thot ka mu bo realitet, bie natën, do të krahu i ti në shtratin e ti, atëhere kur mushrik, do më thonë, e kanë rëndu shtratin e ti. Do më thonë, bie po edhe qohet mu falë atëhere kur mushrik bie në shtratin e ti. Kjo është përkëthim i lirë, nuk e di se ka përkëthy ati, për e zinë, natë është se ka përkëthy Shqipë. Në mes nesh është i dërguar ja Allahut në këndon librin e ti, kur qelet dite hapur në agim e ndryqimin e vetë, a i në tregoj në udhëzimin me te pasi qem të verbër, zemra tonë të bindur a thellë se çfarë tha është e vërtet, kalon natën dhe trupi nuk i prek shtratin. Kur paganët në gjumë e tyre të thellë në byte. Po, mire, pas kam përkitu, më dhe pse ka hapsirë për me korrigju pak në aspektin artistik për me bodo më në përvenzi me ri. 600, anë Ibn Omer radiallahu anhu ma kal, rajtu ala ahdi nëbiji sallallahu aleyhi usem, ke enne bijedje kitatu istebrakin, fa ke enni la uridu mekanin në gjeneti illa tarët i lej, wa rajtu ke enne ithnejni etejani, wa dhekera baki lë hadith, wa kat të kadde me gjithashtu, Abla ibn Omeri radiallahu anhu ma të regon, të të kam pa pegamberi sallallahu aleyhi usem, kone pegamberi sallallahu aleyhi usem, të dhe të sikur se kisha në dorë një, në më thonë, copë, kadifeja, e pastaj e pash vendin në gjennet, ku e pash vendin në gjennet, vrapoja pas ti, dhe është të regon andre, dhe më thonë, që e ka pak i një përmend pak ma herat. Kapitull që fletë për namazin mullatar që të në falë ka dyre qate, 601, anë Gjabir ibn Abdillah, radiallahu qalë, kanë Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam, ju allimu në istikharat e fil umuri kulliha, kema ju allimu në suarët e minë lë Kur'an, vë e kulu idha hemme ahadukum bil emri, fel jarka areka ateni min gëjri faridatin, thumme li jekull, Allahume inni estekhiruke bi ilmike, wa estekdiruke bi kudretik, wa esaluke min fadlike l'azim, fe inneka takdiru, wa la akdiru, wa ta'alimu, wa la a'alimu, wa anta allamu l'gujub, Allahume in kunta ta'alimu, anna hadhe l'amra khairun li fi dini, wa maashi, wa akibati emri, au kala ajili emri, wa ajili, fakdurhu li, wa jesirhu li, ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري أو عاجلي فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي خير حيث كان ثم أرضني به قال ويسمي حاجته فت جابر بن عبد الله رضي الله عنه سبق أمير صلى الله عليه وسلم نمسون تاستخارا të gjitha çështjet tona ashtu siç na mëson te surat e Kuranit. Dhe thoshte, kur dikush prej juve ka ndërmend të bën ndonjë çështje, le të fal dy rekate namaz jo farz. Pastaj le thot, o Zot, kërkoj hajrin në dijen tënde dhe kërkoj forcën në forcën tënde dhe të lys pitmirave tuaja të mëdha, sepse ti mundesh e unë nuk mundem. Ti e din e unë nuk di. Ti e ai që e din fshehtën. O Zot, nëse ti e din se kjo çështje është mirë për fenë time, jetën time dhe fundin tim, ose tha për të tashmen e shpejt o për të më vonshmen, ma leco mua, ma mundso mua dhe ma leco atë, pastaj më beko në te. Nëse ti e din se kjo çështje është sherr për mua, për fenë time, jetën time dhe fundin tim, ose tha për të tashmen e shpejt apo të më vonshmen, largoje prej meje dhe më largo prej saj, dhe ma sjell të mirë, ma mundëso të mirën kudo që është ajo, pastaj më bëtë jemi kënaqur me të. Pastaj tha emërton nevojën e ti. Ha, tash si lidhët kja ditë me kapitullin? Po. Dy rekate namaz. Po vetë se i përmendit falë dy rekate namaz. Kujdesi për dy rekate sunet e sabahut, dhe kush i gjyti ata, namaz vullnetar. 602. An Aisha radhiyallahu anha qalet lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala shay min an-nawafil ashad minhu ta'ahudan ala rak'atay al-fajr. Aisha radhiyallahu anha thot pejgamberi sallallahu alayhi wasallam për asnjë namaz vullnetar nuk kujdese as shumë sa kujdese për dy rekatet e sunet sabahut. Çka lexon në dy rekatet e sabahut? 603.
عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخفف ركعتين لتين قبل الصلاة صبح حتى إني لا أقول هل قرأ بأم القرآن. Thot Aisha radiallahu anha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aq shkurt i fal këto dy rekatet para sabahut, domthon sunet e sabahut, saqë thojan vetvete a thu vallë e lexoj alhamdulillah. Andaj është sunet që dy rekatet sunet sabahut mi fal shkurt. Edhe normalisht këndohet në ato kul ya al-kafirun edhe kul huwallahu ahad. Namazi duhas kur jenë venin tan 604 an Abi Hurairah radiallahu anhu qal awsani khalili bi thalathin لا أدعهن حتى أموت صوم ثلاثة أيام من كل شهر وصلاة الضحى والنوم من على وتر. توت أبو هريرة رضي الله عنه بيغامير صلى الله عليه وسلم أسا إداش وليهم ما بروسيدي مترجرا نقدر الله أطاب ليسا نقفدس أجرين من تردد نجدموي نماز الضحى ذا تفالي فيتن أذا تفلين دولي كاتت بارادريكس جاشتنا بيس عائشة رضي الله عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداء. عائشة رضي الله عنها قالت سبق أمير صلى الله عليه وسلم كانت تكاتر رجعت برا دريكس أردو رجعت برا إيشنيسا غداء غداء Këta sabajt, po. Hajde këshiri mështë të nësek. Gjeta një libër, thot, aplikacion Buharin, sharimet e Fethul Barit, po, i këshim bo, dhe më thonë, po, po. Jo, është më beti se, thot, dy paradega, këtu katër e ka përmin. Sa bëjmë, po, ama pëse 4 paradreke, a këtu është titullu 2 paradreke. Ka për magrimim, kalon me dhurin që ka shtë, nese. Namazi para akshamit, 606, anë Abdullah el-Muzeni, radiallahu, anë në nëbiji sallallahu aleyhi sallam, kalë, sallu qabla salatil magribi, kalë fi thalithati li men shah, karajet e njëtëkhi dhe nësë sunëtën. Abdullah el-Muzeniu, radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, faluni para akshamit, faluni para akshamit, faluni para akshamit. Pas e tha kush doje, dhe të falit. Nga frika se do të marrë njëzit sunet të regullë, të falin e dyre qartë e sunet para farzit të akshamit. Kapitulli i ri, lera e namazit në gjamin e Mekës dhe Medines. Baterin dhe shmendru edhe këto. Hadithit 607 an Ebu Hurejrat radiallahu an i nëbiji sallallahu aleyhi wasallam kal la të shëddu rrihalu illa ila thalathet i mesajit el mejdi el haram o mejdi el rasul sallallahu aleyhi wasallam o mejdi el aqsa. Ebu Hurejrat radiallahu thot se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thon nuk përgaditen karavanat për vizit për veset e tre gjamiave. Gjamia Mejdil Haram Qabja, Gjamia Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe Mejdil Aqsa. Këto gjamiave kanë njëtën vlerë. Namazin ta ka 25 shpërblimës e 27. Vetëm namazi në këto tre gjamia është i veçantë. Andaj lejohet synimi me vizit. Kuse nuk ka të drejtë muslimani me bo plan, synim, adhurimi. Do një gjami të caktu me tjetër. Tjetër është ti me shku me pasi
arkitektur, gjamje madhe, interesante, është mabe tjetër, ama për ibadet, s'ka të drejtë besimtari me shku, me planifiku përveç sakrificën e këtyre të gjamijave. Pse kjo, sepse vlerën namazit të gjamije është e madhe. Dhe përmendim në pak më vonë, mirë po, shkurt, një namaz në qabe, sa 100.000 namazit. Një namaz në gjamit për namazit, dhe sa? Sa 1.000 namazit. Një gjamin në Betul Maqdis, sa? 500-250, ka khilaf. Rivajti 500, dhe në lëmot është ma i dobë, se rivajti 250, po si të qoftë, dhe mund kështë janë vlerët e këtyve namazin në këto gjamija. 608, wa anhu, a Nebi Hurajrat radiallahu, anna Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam kal, salatun fi mesjid i hadha, khejru min elfi salatin fi ma siwa, illa el mesjid haram. Fëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, namazin gjamin time, është më i mirë se nimi namazin gjamija tjera, përveç mesjid haramit qabës. Gjamija Kuba, 609, an Ibni Omer radiallahu anhuma, anna u kane la ju salli min e duha illa fi jomin. Jome jakdemu Mekkete, fe inna u kane jakdemu ha duhan, fe jatuhu bilbet, thumë ju salli rek atin një khalfe lë mekam, wa jome jati mezgjit Kuba, fe inna u kane jatihi kule septin, fe idha dakhal el mezgjit e kerihe en jakru gjeminu hatta ju salli e fi. Wa kane ju hadbithu anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam kane jezuruhu rakiban wa mashia. وكان يقول إنما أصنع كما رأيت وأصحابي يصنعون ولا أمنع أحدا أن أصلي في أي ساعة شاء من الليل والنهار غير أن لا تتحر طلوع الشمس ولا غروبها فت عبد الله بن عمير رضي الله عنهما سنماز دوها أفالك فشنا دودت ديدن جبيكا ميكا أبيكا ميكا كون باراديتس أبيكا توافن بس أفالك دو رجعت بس مقامت ديدن جبيكا نجامين كوبا vike të gjështune dhe kërë ike në gjami dhe dhe i kishtë të urejton që delë pisaj pa falë fal namaz në te dhe thejke për nga mire sallallahu aleyhi wasallam vike në gjami në Kuba duke esë në kom ose me deve dhe thejke Abdullah ibn Omeri e bëj kese kam pa shok të mi duke bo dhe nuk e ndaloj asken të fale në gjdo kohë namaz ditën apo natën përveç se letë kujdeset mështja duke linë djeldi apo duke përëndu. Në mund, une pëse e këmë bëhë kështu, kjo zë më thonë që zë banë me bëhë. Po une kam para përqyë kështu, mi falë duha në këto ditë, e ju të falë në deshë ditën, deshë natën, mirë po mështja të linë djeldi asë të përëndu. Vlera e tokës mes vorit për nga mejës Allahu Alisma dhe mimberit. Edhe pëse kër ka shkët imam Bukhari rahimahullahu ta këtë hadith ka qenë vori i ti aty sallallahu aleyhi wasallam, mirë po kër ka thonë hadithin ka qenë shpija dhe Allahu ta'ala adhir masmiti do të ishte ma e sakt me pasken titulli vlera e faljes e namazit në pjesën mes shtëpis dhe mimberit për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Po shtëpia tijet më dhoma ashes po shtëpia për nga meri dhe sa me se këtë dhoma të konë në gjithë nga nga me tjetër në mund me gjami. 610 an Ebi Horejt radiallahu anin nëbije sallallahu aleyhi wasallam kal ma bejnë bejti wa minberi raudatun min riadil gjenne wa minberi ala haudi. Thot Ebi Horejt radiallahu se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thon mes shtëpis time dhe minberit tim është kopsh pe kopsh të gjennetit, kurse minberi im është tek havuzi im. Do të na e besojmë se kjo pjesë është copë gjennetit se ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe se dhe më thonë mimberi ti dhe të kam e qenë në ditën e kiametit tek havuzi ti që është stacioni i qafit kishinës i pari qka havuzi a është më janë gjenet apo jashtë gjenetit ha havuzi është jashtë gjenetit ha jashtë gjenetit është havuzi është stacioni i fundit para gjenetit mas havuzit hi në gjennet. Sepse aty ka njerëzi që me laqet i nalin, i stopojnë. E së mundet në gjennet me stopu di kam. Kush hi në gjennet ma ka fitu. Ase ka në sirat. Po. Êshtë kantari, masë në është havuzi. Kantari... Masë kantari, po? Po, havuzi, masë kantari. Sepse është i mbushën me keuferin e gjennetit, edhe ne ka ndonë njashtë lumi vjen për atje e mushë, edhe pra.
Interesante në Afrikë e lezova një ditë se këto klasifikimet etapikes janë të përmendur në mirë, po një pjo gjallarve të nakide që kështë një libër, bashkë mirë, rinë edhe ta më plusu mozaiku, se ishte dhe që problematike për me kuptu këtë pjesë me pjesën e refuzimit të atymve njerëzve bidatëgjive që mos lejimin e piu i ka keutheri, nga haguzi. Edhe keutheri është. Falën, sunet, ato, aja, të që ka bojnë një omeri, valisht? Ibn Omeri rëqat e tavafit i ka zonë edhe të duha. I ka zonë edhe namaz duha. Kur që, sunet janë ata? Prapa. Sunet janë ata. Nisë të një, babu el istianeti, el jedi fi salati dhe kani min emri salat. Kërë, dimesa, po po. Apo më fol gata këtu, është dyre kafirun. Sunet është kur jalë kafirun edhe kur hu Allahu ahad. E po. Ata së më kanë vetë mua. Së më kanë vetë mua ata. Shka s'ka atje. Se cilë ka hoqën e vetë. Se të ka hoqën nullë të Buharis, të të kur hu jalë kafirun edhe kur hu Allahu ahad. Se të ka hoqën e ti nullë të tjetërit, ku më të që ka e thotë me të zotë. Kam marrë të haqji kjo, kur të minat të haqji, inshallah, tala, edhe pak, si në larkë. Kita për haqë para agjerimit e kina vëmë. Zeqat në kina, namazin së të asosim edhe pak, gjenazët e kina, mas gjenazëve është zeqatit, mas zeqatit në vjen haqji. Kush vjen nesër e mas nesër, do shtë edhe emrim, ku me ditë. Ha? Po si të emrim? Emrim, si mështë emrim, inshallah, shohim, dikun nalmi edhe... Në shtatimet e vazhdem një seminar e bëjmë këtë njëtë me lezu pjesën tjetër. Kapitulli që vëllet ndalohet biseda në namaz 611. An Abdullah ibn Mesud radi Allah në kal, kuna nusallimu ale në nebi sallallahu aleyhi sallam vohu fis salah, fe ruddu alejna, fe lemma rajana min indin në gjashi sallemna aleyhi fe lem ruddu alejna, ve kal, inne fis salat i shugla, o fi rivajetin anzejt ibn Erkam kal, رضي الله عنه قال كان أحدنا يكلم صاحبه بحاجته في الصلاة حتى نزلت وحافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فأمرنا بالسكوت قلت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قلت نفيلم يفشم سلام بيغامير صلى الله عليه وسلم دوكي تشين أين نماز سلام مزون أين أكفين تسلام كلوكفين كان نجاشيو Dhe të idham selam ati nuk në akfej selamin. Dhe tha se jemi të zant në namaz. Dhe të angazhu me namazin, mësë në jepë një selam kur falemi. Transmetimin e zetim në arkame që në nëtot. Dhe njëri tjetëri i flit njëri tjetëri në namaz. Dhe se zvita e të pranor, ku deshu një për namazet, e namazin e mesëm i qenin dhe qëndroni në kam për Allahun me devoshmëri e në urnuam të heshtim. Kjo është e abrogumet, është ka qenë fillim të islamit, dhe vonë edhe selamin e kanë kthyer dhe muhabet kanë bërë të u falë. Tash nëse flet me qëllim prishet namazi. Tash nëse flet me qëllim prishet namazi. Prekje e gurëve namaz. Ndo shte keni vërrejtë se atë të gjumoja kërë folim, dhe tash gurët përmendën, dhe më dhonë, se gjamia konë dhe, e tash nëma ishka gurë. I tash në kërë përmenim këtë hadith në për gjamia tona të se kuptojnë që ka dhe më thonë. Se harin me këthi i lejnë të me thonë se gjamia për jamezën konë me dhej. Se konë me qëllim si jemi na. 612 anë Muajqibin radiallahu anu anë në nëbija sallallahu aleyhi sallam kalë fi rrejulli i sëvi të turabe hajithu jesgjudu kalë in kun të failen dhe wahida. Thot për jamezën sallallahu aleyhi sallam njëriu që e pa të shkun sesh dhe rafshekë dhevin që të në e bali, mësë për vratë bali, tha nëse du është pa tjetër me rafshu një hera, mësë, jo në gjë që shkën të seshde, rafshu bali, me mnu bali në te. Si? Nuk e di, jo, është, jetë e kanë me kerbelan e kanë të lithë, të më thonë, e kanë se ato plakat i kanë të shenjta se i kanë për dheut kerbelas, që është një përzim me gjakun e Husenit, radiallahu anhu, si pas aty mëve. I dhe në felet e dave fisonet, se ti i këdevja në namaz, ti e lidhë bufala, e konë e lidhë të zgjithët edhe i këshka bon ti.
جاشنة رميت عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه صلى يوما في غزوة ولجام دابة بيده فجعلت دابة تنازيه وجعل يتبعها فقيل له في ذلك فقال إني غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 6 غزوات أو 7 غزوات أو 8 غزوات وشهدت تيسيره وإني أن كنت أن أراجع مع الدابة أحب إلي من أن أدعها ترجع إلى مألفها فيشق علي. قلت أبو برزة الأسلمي رضي الله عنه ينفال ندت لوفتا duke majt devën për kërpeshi, u falësha dhe majtë devën për kërpeshi. E une ngrefësha, e jo ngrefëke, e kërë ngrefëke, une levisësha me shku me te, të u falë namazë. E i thanë, shka e të vonë, di në mundon të asha, e të u falë, e të kështë devën. Tha, ka marë pjesë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në 6 lufta, beteja, ose 7, ose 8, dhe kam pa lecimet që i bante pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse unë do të e maj devën me mua, është me e dashë që të lojë e qëkoj aji ku ka kulota, e të kemë zametu në me shku me e kapë. Do të edhe kjo e ka përmeni Imam Buhari rahimahullahu si meselë që lejohet me bo veprimet leta që s'kanë të bëjnë me namazin, por që s'të aprishin namazin. 614, أن عائشة رضي الله عنها ذكرت حديث الخسوف وقال في هذه الرواية بعد قولي ولقد رأيت النار يحتم بعضها بعضا ورأيت فيها عمر بن لحي وهو الذي سبب سوائب. فأنت عائشة رضي الله عنها حديث أكليبسي نماز أكليبسي كي برمان نباك مارد كرثا بغامير صلى الله عليه وسلم أكم باز زيار من كي أشكاتون تنيرا تيتر ذي باش نزيار عمر بن لحي يتسيدي دمثون i solit këshijat, se a i solit shirkën një pari në gadishun arabik. Nuk këthejet selamin në namaz, 615, Anjabir ibn Abdillah, radiallahu anhu, kal, ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajjin lahu, fa intalaktu, thumma raja'tu, wa qad qadaytuha, fa atitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fa sallamtu alaihi, fa lam yurid alaihi, fa waqa fi qalbi ma Allahu a'lam bihi, fa kuntu fi nafsi, la'alla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajada alayya anni abta'tu alaihi. ثم سلمت عليه فلم يرد علي ووقع في قلبي أشد من المرة الأولى ثم سلمت عليه فرد علي فقال إنما منعني أن أرد عليك أني كنت أصلي وكان على راحلته متوجها إلى غير القبلة. رجبي رضي الله عنه متشي بيغامير صلى الله عليه وسلم تياسوسي نيفون إشكوبا بس يكثيرا ما سيسوسا بونا إذا كل يرد بيغامير صلى الله عليه وسلم يداش سلام أعيس مكري سلام ومرزيت أشم تاش البدويته ndoshta është i dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se unë i vanova. Pastaj i dha selam për dytë, a pse më kthej? Tash u mërzit edhe më shumë. Pastaj i dha selam për tretë dhe më kthej selamin. E tha, ajo që më pengoi me ta kthej selamin ishte se isha duke u fal. E ishte ndevën e tij, edhe nuk ishte ndërtimin e kibles. El khasru fi salah i vjen me u fal me duart e venduara në bel. Që kam përkëtë ati? Bërë. 616. Anë ebi, në më donë, shumë është interesant kjo, omje, qështu mu farë? Si me valdhu, farë ishte. Bërë. Anë ebi Urejtë, radiallahu, kalë, nehan nebiu sallallahu alaihi sallam, en ju salli e rëgjullu muhtasira. Ka ndaluar për nga mirë sallallahu alaihi sallam, mu farë, në më donë duke i venduar duart në berë. Kapitulli i ri, ose libri i ri. Njëste? Të malikit, janë kur. Se, në më dhe në lidhja, kapja namaz është sunet, për suneteve të namazit. Ata që kanë ndjekin me dhebin, kanë arsye se ndjekin me dhebin, në më dhe, o që e tymve, e me të malikit, në më dhe nuk lidhe. Edhe shijat nuk lidhe. Kapitulli që fletë për gabimet kur ngritet mas 2 rekateve të farzit. Unë gabimet gjatë namazit që bëhen përgjithësi, ku duhet me bëhë sejde për përmisim gabimeve, sejde i sehu. Kapitull që vlet, kur i falë njëriu 5 rekate, 617. Anë Abdullah ibn Mesudin, radiallahu, anë Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu dhuhre khamsa, fëkillahu e zide fi sala, kale vëma dhek, kale sallajt e khamsen,
فسجد سجدتين بعدما سلم. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fali 5 rekate drek. I than a ushtu namazi, tha pse? Po tha i fali 5 rekate. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i bën 2 sejdë mas selamit. E përmendëm në mëherët e shtesa, bëhet se sejdë mas selamit. Nëse i flet dikush dikujt të u fal, e ai i tregon me dorë. Edhe ndëgjon çka thot ai tjetri. 618 An Umu Salamah radiyallahu anha qalat sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yanha an yarkatayn ba'da al-'asr thumma ra'aytu yusallihima wa kana 'indi nisbatun min al-ansar fa arsaltu ilayhi al-jariyata fa qultu qawmi bijanbihi qumi bijanbihi fa quli taqul lak ya Umu Salamah ya Rasulullah sami'tuka tanha an hatayn wa araka tusallihima fa in ashara biyadihi fasta'khiri anhu fa fa'alat al-jariyatu فأشار بيده فاستأخرت عنه فلما انصرف قال يا بنت أبي أمية سألت عن ركعتين بعد العصر وإنه آتاني الناس من عبد القيس فشغلوني عن ركعتين اللتين بعد الظهر فهما هاتاني قلت أم سلمة رضي الله عنها كم دجوار بين أمير صلى الله عليه وسلم دلون مفال دو رجات ما سيشنديس الباسته كان بودو كفال إذا كيشا تكون دي سقرابي انصار ده الشوى شربتور انتيمة إيثاش شكو Afrojë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thuaj të thot Umu Salama o i dërguar i Zotit kam dëgjuar duke ndaluar me i fal të dy rekate e tash po i fal e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha me dorë domthon e tha nëse thot me dorë ti largohu prej ti u largu domthon kjo vajza prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kur e kreu namazin i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ebi Umejes mbytje për të dy rekate mas i qenis Erdhën disa njerëz nga fisi Abdul Qais e më angazhuan e sarita me fal dy rekate mas drekës. E këto janë dy rekate që i fal tash mas i qindis. Domthon ka fal sunetet e drekës mas i qindis. Lejohet, po mos i ka fal për këtë lejohet. Çalet. Jo, jo, lejohet. Nëse është me arsye lejohet. Kitabul Janais, libri i gjenazeve. Ose i gjenazës. Na të afillojmë pak se... Të afillojmë në të hadithet e zemë sëme. Kapitull që fletë se qka ka ardhë hadithet për gjenazët dhe për atë që fjalën e tij të fundit ka la ilaha illallah 619 an Abi Dharr radhiyallahu anhu qal qal rasulullah sallallahu alaihi wasallam atani ati min rabbi fa akhbarani aw qal basharani annahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna qultu wa in zana wa in sarq qal wa in zana wa in sarq thot Abu Dharr radhiyallahu anhu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon me ardh nga zoti një lajm ose një informim e më tha, ose më informoj, ose më dha myshde, e më tha, se aj që vdes nga umeti im, duke mos i bërë shirkë Allahut, hyn gjenet, i thash e budherri, edhe nëse ka bozina, edhe nëse ka vjedh, tha edhe nëse ka bozina, edhe nëse ka vjedh. 620, nuk është myshde për zina qartë, është myshde për besimtar, që dhe në la ilaha illallah, e kuptimi i sakt i fjales la ilaha illallah, kërkon që ai mund të largupi mëkateve të mëdha. Përndryshe domthonë besimtarit që beson në fjalën la ilaha illallah e din se mëkatet e mëdha kanë dëshkim me trondat e Zotit dhe xhelat e para, para kësaj e ka frikë se ai nëse e bën një herë mëkatin, ka mundësi me vazhdu me buat mëkat e pastaj me vdek në të. Nëse vdes në mëkat, rreziku i imanit i tij është i madh. 620 an Abdullah radhiyallahu anhu qal qal rasulullah sallallahu alaihi wasallam man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar Po qultu ana men mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna. Fat Abdullah ibn Umair radiyallahu anhu ma se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kush vdes duke bosh shirk Allahut hyn xhenem. Fat Abdullah ibn Umair e un po them kush vdes duke mos i bosh shirk Allahut hyn xhennet. Urdhri për të pasu xhenazet. Jashin nistenja an Bara radiyallahu anhu qal amarna rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisabin wa nahana an sabin. Emërna bi itibaj el gjenaizi, wa iadit el mëridhi, wa i gjabet i daj,
ونصر المظلوم وإبرال القسم ورد السلام وتشميت العاطس ونهانا عن آنية الفضة وخاتم الذهب والحرير والديباج والقسي والاستبرق. تد براي رضي الله عنه بقاميري صلى الله عليه وسلم نقاورنوه مشتات جرال نقاندلو شتات نقاورنوه تي برسيليم جنازت تي فيزيتيم سمورت تي برجيجيم ثيريس تندي مهم تشتيبورين të qëjmë vend betimin, të kthejmë selamin, të shtisim, të japim, të vëthejmë lutjen për atë që të shtit, dhe në ka ndaluar nga enët e argjendit, nga unaze e arit, nga mëndafshi, nga kadife për dhime mëndafshi, dibaq, nga kasi, dhe më dhonë, gjithashtu roba që ka fijet mëndafshit, vë i stebrak, është dhe më dhonë mëndafsh i trashë. Me kaq e përfundojmë mëngjesin e katërt sotmit, duke lutur Allahun e Madhëshëm ta bën prej atyre që jetojnë jetën e tyre fetare sipas udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke lutur Allahun të na jep të veçme vepra të mira, sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur se Allahu na ka bashkuar në këto mëngjese, të lexojmë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga Sahihu Imam Buhariut, Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam xhenet të firdaus, wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.